Sërish së bashku këtu në aty në Dita Jonë për të startuar me një ditë të re, me një program të ri, me të ftuar të rinj natyrisht edhe pse jo, përqendruar nga ora 7 deri në orën 8:45. Mirëmëngjes nga unë Aulona Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Salaj, zotrim mirë se keni ardhur në program. Nga e hëna në të premte jemi bashkë me ju pikërisht tani në orën 7 nga ABA Center këtu në kryeqytet në dhomat tuaja dhe ja disa prej titujve kryesor që kemi sot në Dita Jonë. Qendrisa qytetare publikoi të dhënat e sondazhit kombëtar për qëndrimet e të rinjve ndaj partive politike dhe sfidave sociale me 1200 të anketuar. Ky pyetësor u realizua në bashkëpunim me Westminster Foundation for Democracy dhe ushtrin 61 bashkitë e vendit. Të rinjt shfaqen të distancuar nga partitë politike, ku vetëm 16.8% e tyre besojnë tek ato, ndërkohë 64.9% e të rinjve e shohin angazhimin në parti si prestigj ose status social. Për të folur më shumë mbi gjetjet e këtij sondazhi nga qendrisa qytetare, sot na bashkohet në studio Minga Gjipra, i cili do të na komentojë pikërisht këto sondazhe pra dhe gjithçka që kanë zbuluar. Edhe sot në program do të flasim për politikën, ndërsa seanca plenare e kësaj të entej fokusohet tek mocioni për debat lidhur me presidentin Ilir Meta. Majoranca ka premtuar shkarkimin e presidentit, por gjërat nuk janë aq të thjeshta. Ka pasur një takim dje edhe me partitë e vogla midis presidentit të Republikës dhe ne do të flasim sot në studio me Petrit Vasilin nga LSI pikërisht pra mbi këto debate dhe me një datë të mundshme të zgjedhjeve të ardhshme. Si çdo të njëjtë në studion tonë vjen dhe gazetarja e kulturës Ula Myftari, e cila do të na sjellë informacion lidhur me ngjarjet kulturore të kësaj jave. Sot do të flasim për titujt e librave që u ofruan në panairin e librit në Prishtinë, si dhe për kthimin e ri të 100 vjetëve të mi që Mirameksi realizoi nga origjinali spanjisht dhe se si ky krahasohet me punën e Robert Schwarz që e përktheu nga gjermanishtja. Aktivitetet e kësaj fundjavë janë gjithashtu pjesë e bisedës tonë, prandaj qëndroni me ne për t'u informuar. Mezi presim, ka shumë gjëra sot në program, por zonja zotrin, ndërsa shikonim gjetjet e këtij sondazhit të bërë nga qendresa qytetare dhe Westminster Foundation për Demokracinë, siç e shprehëm pak më parë, një shifër na ra në sy dhe na bëri shumë përshtypje. Është shifra 71% e të rinjve shqiptar planifikojnë të emigrojnë. Si e shpjegoni ju këtë shifër? Është pyetja që kemi sot për ju. Pikërisht e kemi hedhur këtë pyetje në faqen tonë në Facebook të A2CNN. Kanë ardhur mjaft komente, do t'i lexojmë gjatë emisionit. Natyrisht për ata që janë bashkuar tani me ne dhe kanë dëshirë të shprehin opinionin e tyre, janë të mundur ta bëjnë pra në faqen e A2CNN në Facebook, pra dhe përgjigjen e pyetjes, si e shpjegoni pra faktin që një pjesë e madhe e të rinjve kërkojnë të emigrojnë pra dhe cilat mund të jenë arsyet sipas. Imagjino ndër 10 të rinj shqiptar, 7 prej tyre pra do donin të largoheshin nga vendi për arsye emigrimi, për arsye ekonomike, për arsye pune, por kjo kërkon nga ne një reagim, kam përshtypjen një lloj reflektimi dhe komenti, pse jo, ndaj mendimi juaj vlen dhe e jani dhe silleni tek faqja në Facebook pra e A2CNN, do ta lexojmë sot në program bashkë me ju. Mirë, po le të fillojmë si përherë me bllokun e parë të informacioneve tona. Na ndihmon për këtë dhe kolegu ynë Erion Dushi, i cili ndodhet në studion e lajmeve dhe në këtë flesh të parë do të na japi besoj informacione të rëndësishme. Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të dyve. Faleminderit. Nga Divjaka, ku ishte për takim elektoral të Partisë Socialiste, Edi Rama tha se presidenti e kishte në dorë zgjidhjen e krizës, sikurse ja kishte sugjeruar Elisa Spiropali të bind Monikën të mos akmerret dhe t'i thot Saliut të mos ndërsej Lulin. Është e kot paralelizimi me 97-ën ta kryeministri, duke theksuar edhe një herë se më 30 qershor do të votohet. Nuk janë qindra mira njerëz që janë ngritur si në 97-ën. Janë 4 veta. 4 veta. 2 kryesorët, Iliri dhe Saliu, Fal. Iliri dhe ai tjetri. Dhe Monika Fallxhoria me artistin. Dhe gjitha kjo, e keni dëgjuar fjalën furtunë në gotë, kjo nuk është furtunë në gotë. E gjitha kjo është një llumë në filxhanin e Fallxhorës. Kushtetuta duhet të respektuar dhe zgjedhjet duhet të zhvillohen sipas përcaktimeve kohore të shprehura prej saj. Ky ishte qëndrimi i dhënë nga një grup deputetësh gjermanë në përfundim të vizitës që zhvilluan në Shqipëri. Gjatë një konferencë për shtyp, ata dënuan bojkotin parlamentar të opozitës dhe shpjeguan pse nuk u takuan me përfaqësues të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim.
Takime me përfaqësues të parlamentit, me sa di unë, aty ka qenë dhe opozita parlamentare. Unë nuk mund të dal në kërkim të partive të ndryshme në vendin tuaj për të folur. Nëse kam këtë lloj mundësie, atëherë bëj me antar të OJQ-ve. Sigurisht që gjithkush është i lirë të bëj protest, por bojkotimi i parlamentit është bojkotimi i demokracisë. Për mua parlamenti ka të njëjtën shenjtëri si kisha. Kam përshtypjen që është kthyer në një sport të dashur për shqiptarët, të bojkotohet kur nuk u pëlqen diçka. Para Komisionit të Vetingu doli Vladimir Mara, prokurori dosjes 339 e krimet të rënda dhe kandidat për strukturën e njësitit speciale antikorupcion. Nga Komisioni pavarur i kualifikimit nuk u konstatuan probleme në 3 shtyllat e vlerësimit, pasuri, figure, profesionalizëm, ku ai rezultoi i pastër dhe i përshtatshëm për vazhdimin e detyrës së prokurorit. I vetmi moment që u krijua debat për Marën, njëkohësisht një prej prokurorëve të dosjes Tahiri, ishte përdorimi për gati 2 vjet i një automjeti me targa angleze të sjellë nga Mbretëria e Bashkuar nga kushëriri i tij, për të cilin tha se ka një akt përdorimi. 36.000 maturantë u nështruan provimit të gjuhës shqipe dhe letërsisë që nisi në orën 10 dhe zgjati 90 minuta. Ata e konsideruan një test të vështirë, por me pyetje brenda programit, ndërsa akuzat për zbardhje të tezës para nisjes së provimit, Ministria e Arsimit i cilësoi përpjekje për të dëmtuar procesin. Për herë të parë këtë vit, testet e maturantëve do të korrigjohen në mënyrë elektronike. Kandidati për leadershipin konservator në Britani Boris Johnson nisi fushatën me premtimin se nuk synon një largim pa ujdi nga Bashkimi Evropian. Ujdin e arritur nga kryeministria në largim Theresa May, Johnson e konsideron të paprovueshme në dhomën e komunëve dhe për këtë kërkon ta ndryshojë. Ish sekretari i jashtëm shmangu pyetjen lidhur me përdorimin e kokainës. Johnson tha se kjo temë është e zauruar tashmë dhe shtoi se populli britanik dëshiron që kandidatët të përqendrohen në temat kryesore të fushatës. Renditja e 10 sportistëve më të pasur në glob zbulon se Kevin Durant është i fundit me $65 milion përfitime sezonale. Mëtej vijnë 2 basketbollistët e tjerë, Stephen Curry dhe LeBron James me 79 dhe 89 milion euro. Tenisti Roger Federer mban vendin e 5. Zvicerani merr $93 milion, por si askush tjetër, tenisti përfiton vetëm 7 milion nga të ardhurat dhe plot $86 milion nga sponsorat. Por edhe futbolli është ai që dominon klasifikimin e sportistëve më të paguar në rrezullin toksor. Neymar renditet i treti me $105 milion, Ronaldo me 109 milion, ndërsa sportisti më i paguar i të gjithë kohrave është Leo Messi, arkat e të cilit mbushen me $127 milion në vit. Dhe ishte lajmi i fundit për këtë hapësirë të parë informative. Faleminderit për vëmendje dhe ritakojemi pas pak. Faleminderit edhe ty. Është Leo Messi. Fitontesh shumë fitonte. Shiko, kam shqipin që janë shifra futbolistike ato, që nuk duhet në parë në planetin Tok, po se si shpenzon ato para? Më kupton? Unë gjithmonë këtë pyetje kam bërë. Mirë, se gjë e bukur thuash kam shumë para, po është një problem tjetër, si do t'i harxhosh ato para? Si do t'i harxhosh ato para? Ky është një problem shumë i mirë, me thënë drejtën. Të tilla halle paç. Shumë mirë, ndërkohë që moti zonë zotrim nuk është një hall, paktën jo këtë ditë, paktën për ata që janë duke shiuar verën dhe plazhin. Tanja Porja na informon më në detaje se si është moti për ditën e sotme. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes të nderuar shikues. Në fakt sot për vërtet nuk është një hall, është një tjetër ditë e kthjellë dhe e nxehtë. Në të gjithë territorin qendror të parë të ditës dominojnë kthjellimet. Kjo situatë do të vijojë deri vonë në mbrëmje. Kemi vetëm një zhvillim të vrençrave lokale gjatë orëve të mesditës dhe pasdites në ekstremin verior, ndërkohë në mbrëmje kemi një zhvillim të vrençrave lokale në ekstremin juglindor, pra vetëm në 2 ekstremet ku rrezikohet përfshira të përkohshëm disa minuta dhe jo më shumë se kaq. Temperaturat janë rritur në orët e mëngjesit, rritja vjen dhe në mesditë me të paktën 2 gradë mëngjesi, por edhe mesdita po ka 1 gradë rritje presim. Vlera minimale dhe maksimale në rang territori pritet që të shënohet në të gjithë zonën malore, presim të paktën 12 gradë gjatë orës të mëngjesit, në zonën caktuar edhe 15 gradë, pra temperatura shumë të larta këto. Ndërkohë nga 17 deri në 22 apo 23 gradë ka gjatë mëngjesit në zonat e ulëtërësisë perëndimore, mesdita e sotme do të shënojmë mbi 35 gradë Celsius. Edhe dita e nesërme sjell një tjetër rritje të lehtë të temperaturave. Ky është moti në territorin shqiptar për sot. Shumë mirë, ja, morëm me informacion të rëndësishëm, shpresoj që të ketë shërbyer teleshikuesve se mos ata që janë në lëvizje dhe jo vetëm, por si pushime, ata lumë.
Luma ta vërtet. Mirë, por është tjetër informacion besoj për ata që në fakt nuk pushojnë, por që duhet lëvizin, duhet çojnë fëmijët në për shkolla, kopshte apo duhet shkojnë në punët e tyre, të shikojnë se si është trafiku në këtë mëngjes dhe nëse ka filluar lëvizja. Është ende herët në fakt ora 7:10 minuta, kështu që të shikojmë se si paraqitet trafiku në këtë mëngjes. Si thua? Okej, dakord, shikojmë hartën e kryeqytetit, zonën Zotrin në këtë moment. Kjo është Tirana, siç duket në hartën e Google-it, ku paraqitet edhe trafiku. Do të shikojmë se përgjithsisht qyteti është në të gjelbërt. Kjo tregon se qarkullimi është relativisht i lirshëm, disa prej vonesave të pakta, po themi, do t'i dallojmë tek nënkalimi dhe mbikalimi në Kamës, ku bashkohet pra me superstradën Tiranë-Durrës dhe Durrës-Tiranë natyrisht. Në anën tjetër shikojmë edhe rrethrotulimin e Shqiponjës, ka pak vështirësi atje, sidomos në dalje të kryeqytetit për një moment, dhe rruga Teodor Keko e Unazës së Re gjithashtu paraqitet pa shumë vështirësi. Gjithsesi e pam pak a shumë ato tablonë e përgjithshme, me sa duket është ende gjithmonë në këtë orë e kemi vënë rene që nuk është se ka shumë lëvizje. Jo, nuk ka s'pak. Mirë, do shikojmë pak. Kam disa gjëra interesante sot për juve. Do t'i ndajmë me ju pak më vonë. Nuk e dini se mund t'i keni gati që tani, por nëse do, mund të tregoja diçka që do të çuditse. Nëse s'do, mund ta mbajmë pak më vonë. Atëherë, le të shikojmë njërën ndër është një zonjë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, quhet Vivian Gomez, e cila ka një makinë, cilën e parkon po themi në rruginën para shtëpisë së saj, dhe mbi makinë ka edhe kamerën e sigurisë që shikon jashtë ambientit ku ajo jeton. E ti di kamerat e sigurisë gjithmonë filmojnë gjëra natë e ditë, por ja se çka para ajo që po bën xhiron e botës. Një krijesë e cila i ngjan elfëve tek Harry Potter, sillet vërdall në përpara se po e shikojmë disa herë. Po është shumë e shkurtër, janë vetëm 10 sekonda. Edhe Vivian Gomez e ka dorëzuar këtë tek mediat. Video duket e pa alternuar dhe është e çuditshme, nëse ti mund të thuash se çfarë është ajo krijesë. Një sekondë, jemi të sigurt që është e vërtetë dhe nuk është montazh. Sipas mediave botërore dhe zonjës Vivian Gomez nga Shtetet Bashkuara që e ka xhiruar në shtëpinë e saj, video është e pa doktoruar, siç thon ata, e pa manipuluar, e pa prekur në asnjë lloj mënyre. Por është kjo krijesë pra që si sot ajo më vonë është parë që të vrapoj matan rrugës dhe në një fush. Au. Do me thënë, e tani njerëzit krajnë kokën e thonë, çfarë është ajo gjë? Po na vizitojnë alienët, do me thënë? Nuk e di, më duket si ai ose një gjë nga Harry Potter ose do thosha diçka nga kryezoti i Unazave. Është e sigurt që nuk është videomontazh? Jo, nuk është një videomontazh. Po të kaloni edhe këtej nga ne, se mos na ofroni një datë zgjedhje, mos na zgjidhni krizë. Po mund ta kishim po. Mund ta kishim të ftuar në studio pse jo. Po. Ti bësh një nga ato pyetjet në spec që ruan për në fund. Interesante, kaloni një këtej nga ne se keni shumë punë për tu bërë. Kaq për tani, kam edhe një tjetër, është për pak më vonë, ajo është mbasi të lexojmë edhe mediat online. Mirë. Është koha tani për të parë se çfarë ka ndodhur në datën 30 qershor ndër vite zonë. 13 qershor. M'fal, 13 qershor. Kemi kohë akoma të 30. Na mbeti në buzë. Është koha për të parë 13 qershorin sot në atë që ne e quajmë kjo datë në histori. Ndjekim dhe kthehemi me mediat online. 1912, Federata Pan-Shqiptare Vatra njihet zyrtarisht nga shteti Massachusetts. Ky zhvillim e përfshin Vatrën në lëvizjen e rilindjes kombëtare, në rolin kryesor gjatë etapës finale të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. 1917, lufta e parë botërore. Gjermanët kryejnë sulmin e parë ajror ndaj Londrës, duke shkaktuar 162 të vdekur, përfshirë 46 fëmijë, si dhe 432 të plagosur. 1944, lufta e dytë botërore. Gjermania nisul me raketa V1 ndaj Anglisë. Ishte arma e parë e këtij lloji dhe njerëzit filluan t'i quanin bomba fluturuese. Vetëm 4 nga 11 raketat e hedhura këtë ditë arritën të godisnin objektivat e tyre. 1955, zbulohet minjera e parë e diamantit në Bashkimin Sovjetik. Minjera, sot e mbyllur, ndodhet në Mirni, në Siberinë Lindore, në Rusi. 1970, The Long and Winding Road bëhet kënga e fundit numër 1 e Beatles. 1977, i dënuari për vrasjen e Martin Luther King Jr., James Earl Ray, rikapet pasi u aratis para 3 ditëve. 1981, në ceremoninë e Tropping the Colour në Londër, një adoleshent i quajtur Marcus Sarengend godet Elizabetën e II me 6 plumba e manovër. 1983,
Pioner 10 bëhet objekt i parë i krijuar nga njeriu që largohet prej sistemit diellor. 1999, forcat e KFOR hynë në Gjakovën e pushtuar dhe të masakruar nga serbët në 13 qershor. 2000, Italia fal Mehmet Ali Akça, banditin turk që u përpoq të vriste Papa Gjon Palin e dytë në vitin 1981. 2005, një juri në Santa Maria në Kaliforni liron këngëtarin e popit Michael Jackson për ngacmimin e 13 vjeçarit Gavin Arvizo. Kjo datë me histori zonë zotrin këtu në A2 Mirë, shumë mirë. Tani është momenti të klikojmë në mediat online, duam të informojmë se çfarë ka interesante në faqet e para të shtypit këtë mëngjes dhe si përherë nisim me faqen e a2cnn.com për të parë se çfarë ka në qendër të vëmendjes, duke ju serviru pra gjithçka interesante që vjen në këtë faqe. Por si shikoni, në qendër është pikërisht reagimi i Hollandës. Pa u plotësuar kushtet, negociatat me Shqipërinë nuk mund të nisin. Pra është kjo deklaratë që vjen, Hollanda i mbyll derën Shqipërisë, blok ka ende rrugë të gjatë. Ambasada holandeze nxjerr deklaratën zyrtare, kemi rregulla rigoroze, ka ende punë për të bërë. Mund të lexoni gjithashtu Blukbashi, dekreti ankohet vetëm në gjykatë. Në gjykatë kushtetuese, kryeministri ka detyrim t'i bindet. Mund të lexoni gjithashtu Bardhi, kryeministri i Avdylajve t'i jap shpjegime se pse Holanda ka vendosur t'i thotë jo negociatave. Mund të lexoni gjithashtu riadesohen 50 shqiptar nga Franca, zëvendës ministria, përpjekjet për azil janë të kota. Mund të lexoni gjithashtu nga matura shtetërore nxënësit, testi i vështirë, opozita teza doli. Por mund të lexojmë gjithashtu negociat amerikane në Prishtinë, Rama dhe Meta shtrëngojnë duart para Palmer. Mund të lexoni gjithashtu nisin konsultimet për datën e re të zgjedhjeve. Meta takon aleatët e Bashës dhe në lidhje me këtë ne do të kemi në studion ton Petrit Vasilin, ndoshta për të marrë informacione më të shumta në lidhje me këtë takim pra me presidentin dje në darkë. Por mund të lexoni në të njëjtën kohë nga bota Clinton në Kosovë, nderi më i madh që qëndrova krah jush. Dhe shikoni që më pas mund të lexoni nga politika, nga rajoni, nga bota, pra gjithçka tjetër që vjen dhe është interesante dhe që është pasqyruar në ekranin e A2CNN. Gjithçka mund ta gjeni në faqen tonë pa haruar edhe aplikacionin A2CNN. Por vazhdojmë më tej. Shkojmë më tutje zonë zotrin, tani do të lexojmë disa prej titujve tek Panorama. Sot mëngjes doja të thosha emocionuese se shikosh Clintonin dhe Albrightin në Kosovë mbas 20 vjetësh. Të shtëna me armë zjarri në Laç, një i vrarë, është titulli i parë që lexojmë në gazetën Panorama Online. Një person ka mbetur i vrarë me armë zjarri mbrëmjen e djeshme në qytetin e Laçit, pra që është një ngjarje e cila ka ndodhur në afërsi të gjykatës në këtë qytet. Po mendohem 100 herë ta them, do të ketë përplasje civile, është gazetari Andi Bejtja, pra, i cili shpreh kështu, presidenti u mundua të mos vinte kjo ditë, është çfarë deklaron ai pra për përpjekjet e zotit Meta për të shmangur përplasjen civile që do ndosi pas tij. Shkojmë më tej tek Panorama, 28 vjeçari shqiptar kapet me 1 milion euro kokainë të fshehur në mënyrë të sofistikuar në makinë. ANSA italiane jep detaje për këtë. Pra, është një 28 vjeçar shqiptar i arrestuar nga Guardia di Finanza, ndërsa shoqëruesi i tij 23 vjeçar me prejardhje rumune është raportuar se po ndiqet në gjendje të lirë. Holanda i tha jo hapjes së negociatave për Shqipërinë, reagon ambasada në Tiranë, ka ende hapa për të bërë. Gjithashtu lexojmë krye diplomati Holandës i dha shuplakën e madhe Edi Ramës dhe burokratëve e pianexëve të Brukselit. Është ish ministri i drejtësisë Ylli Manjani me këto deklarata të forta pra për burokratët dhe pianexët në Bruksel. Ne të tjerët edhe kemi gabuar, këta jo. Kur Samir Tahiri mesazh socialistëve të thjeshtë. Çfarë nënkupton ai? Pra është ish ministri i brendshëm Samir Tahiri, i cili ka reaguar në rrjetet sociale me rastin e përvjetorit të rithemelimit të Partisë Socialiste. E fundit që lexojmë nga Panorama ka të bëjë edhe një herë me presidentin Meta, aleati i Ramës takohet me presidentin Meta. S'ka rëndësi kur bëhen zgjedhjet, por të bëhen sipas standardeve. Është kreu i PSD-s Pascal Milo, pra, që ka lëshuar këto deklarata në faqet e Panoramës. Mirë, ecim më tej ndërkohë dhe shkojmë një tjetër media në këtë mëngjes për parë titut kryesor të saj dhe në këtë moment jemi tek Mapo dhe gjithçka që vjen në këtë të përditshme, tronditet Laçi, vritet me breshëri 24 vjeçari, sherr për parkimin. Mund të lexoni gjithashtu vota kundër negociatave, reagon ambasada e Holandës në Tiranë.
Mund të lexojmë gjithashtu dhe karikatura virale si e sheh KPG-u deklaratën e Juncker, pra është ka ironizuar dhe gjithçka që ai ka thënë, ndërkohë Kosova 20 vjet liri, mos e humbisni këtë fotoreportazh të Mapos, pra me sa duket ka edhe foto interesante në lidhje me këtë ngjarje. Gjykata e lartë e 2003 dekreti ankohet vetëm në gjykatë kushtetuese. Mund të lexojmë gjithashtu 20 vite nga çlirimi i Kosovës, vinë pra foto që mes njerëzve në Prishtinë, pra është një tjetër speciale pra kjo e Mapos këtë mëngjes dhe eksperti i njohur Edi Rama nuk është më i besueshëm për Berlinin. Por mund të lexoni edhe të tjera lajme pra brenda Mapos, Rama uron Bashën për ditëlindje, i uroi shëndet, por jo fitore. Partia Socialiste feston 28 vjetorin e themelimit, Majko, asnjëherë s'kemi humbur. Mund të lexojmë gjithashtu humbën jetën në Letoni, qeveria jep 10 milion lek për familjarët. Mund të lexojmë dhe në brendësi kriza e Lati Ramës në zyrën e Metës, Milo. Duhet zgjidhje. Dhe natyrisht janë të tjera argumente që vinë në këtë mëngjes në faqen e parë të Mapos, mund të klikojni edhe të informoheni më tej, por ne vazhdojmë më tej. Okej, do të shkojmë tutje tani për të parë një tjetër media zonës së Trinit dhe titull kryesor që do të gjejmë atje. Këtë rast është fjala për Java News në këtë moment. Faksimile. Kjo është strategjia se si PS do ta lërë Metën të gaboj. Është titulli i parë dhe kryesor tek Java News sot mëngjes. Gjithashtu lexojmë 20 vjetori i çlirimit, vizita e Clinton dhe Albright në Kosovë përmes fotografive, pra edhe këtu gjejmë atë fotoreportazh që pam pak më parë. Ambasada e Holandës, procesi i vettingut në Shqipëri mjaft unik për rajonin. Ndërkohë një tjetër titull është Rama e bëm kryeministër, kryetar parlamenti dhe president. Çfarë borxhi i kemi Metës? Kjo ka qenë pra diçka që ai ka shprehur me sa duket gjatë 28 vjetorit të themelimit të PS-s që u kremtua ditën e djeshme. Sondazhi për çdekretimin e 30 qershorit, Metën nuk e mbështesin as votuesit e LSI-s, është një tjetër titull, ndërkohë ambasadori austriak, sa herë ka zgjedhje në Shqipëri, ne kthehemi 20 vjet mbrapa. Meta nuk mund të qëndrojmë më në zyrë, me logjikën e tij, bota do të bëjë rrumpall. Është një tjetër titull i fundit që lexojmë tek Java News sot në mëngjes. Shkojmë tutje, shikojmë të tjerë tituj në një tjetër media. Po ecim më tej ndërkohë dhe shikojmë një tjetër media online në këtë mëngjes. Jemi tek shqiptarja.com dhe titull kryesor të saj, ku e shikoni në qendër të vëmendjes është sondazhi i GPF-n, i cili është transmetuar në Report TV dhe me sa duket 58.9% e shqiptarëve kundër dekretit të presidentit për anulimin e zgjedhjeve. Pra është ky rezultati që ka dalë nga ky sondazh. Pra nëse sot do të mbaheshin zgjedhjet e parakohshme, 54% deri në 58% do të votonin Partinë Socialiste, 32% deri në 36% Partinë Demokratike dhe LSI-ja ka një rënje drastike me 1 deri në 3%. Pra këto janë edhe rezultatet e këtij sondazhi. Por mund të lexoni ndër të tjera, Bolino kërkon një datë re të zgjedhjeve, presidenti e kuptoi gafën që bëri, pra kjo analiza e gazetarit italian. Ndërkohë ecim më tej, edhe delegacioni gjerman kundër Metës zgjedhjet në 30 qershor, partitë nëse duan të marrin pjesë. Parlamenti i Holandës kërkes qeverisë votoni kundër çeljes së negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Armpushim për ditëlindjet. Partia Socialiste feston 28 vjetorin, Basha bëhet 45 vjeç. Rama i uroi shëndet, por jo fitore. Lexojmë më tej, Meta me alatët e Bashës, shehi i Ramës, s'ka 30 qershor, në të kundërt bëu gati për betejë të ashpra. Mund të lexoni gjithashtu 28 vjet parti, Veliaj, Partia Socialiste nuk ka ikur nga asnjë betejë, ja ku ndryshojmë ne me Partinë Demokratike të Berishës. Mund të lexoni më tej, humbën jetën në Letoni, qeveria shqiptare fond të veçantë familjarëve të dëshmorëve. Dhe mund të lexojmë gjithashtu KQZ vijon punën, merren në mbrojtje nga garda 4 anëtarët e KQZ-s që injoruan Metën. Dhe nga aktualiteti tronditet Laçi, në të martën e Shnandout, 25 vjeçari vritet me breshëri Kalashnikovi pas sherit për një vend parkimi. Dhe sërish nga politika, Meta anulloi 30 qershorin, Rama vijon fushatën, parlamenti reagon kur presidenti çmendet. E din ku fle lepuri, është shprehur ai. Pra këto dhe të tjera mund t'i gjeni në shqiptarja.com këtë mëngjes dhe mund të klikoni për të qëndruar të informuar, por ne vazhdojmë më tej. Ne do të shkojmë tutje të zonës së Trinit tani tek reporter.al për të parë. Muzeu i vogël i Hebrenjve të shpëtuar në Berat, të rreq mira turistë huaj, është titulli. E lexon dje në faqen e reporter.al, nuk është njëra ndër faqet që përditësohet çdo ditë. Megjithatë, kandidati për SPAK Vladimir Mara përballet me vettingun. Ky ka qenë njëra ndër ngjarjet kryesore për sa i përket këtij procesi për atë reformën e drejtësisë, vettingun dhe këtij kandidati për SPAK zotit Vladimir Mara. Një raportim i hollësishëm mbi këtë u bë edhe në A2 CNN nga
kolegu ynë Armand Bajrami, mund gjeni më shumë në faqen tonë gjithashtu. Kosova feston 20 vjetorin e fundit të luftës, është njëri nga titujt nga rajoni që ofrohet tek Reporter.al, e gjithashtu indeksi global i paqes tregon se Ballkani po bëhet më paqësor. Përkundër çfarë ndjesie t'i japin të gjithë lajmet që dëgjon, është një fakt i matshëm që rajoni ynë është më i qetë se kur më parë. Mirë, eci më tej ndërkohë, vazhdojmë me monitor në mos gaboj poja, ku kemi me analizat e ekonomisë dhe të biznesit si çdo mëngjes, ku do të tira mund të lexoni kursimtarët e shqiptarëve gjysma e bëjnë për të shkolluar, 10% për të bler makinë. Pra, me sa duket këtu shkojnë edhe kursimet e shqiptarëve. Shqiptarët shpenzime rekord për udhëtime. 272 milion euro ikin në janar, pra në periudhën janar-mars për udhëtime, me sa duket kryesisht. Bashkimi Evropian i përçar për antarësimin e Ballkanit Perëndimor. Lindin më shumë djem, por gratë përbëjnë shumicën në Shqipëri. Burrat ikin në emigracion. Eci mëtej, Komisioni i Ligjeve miraton projekt ligjin për parandalimin e pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit. Rritet interesi për punë në moshat e vjetra, 58.000 pensionistë në punë ose në kërkim të saj. Por mund të lexoni gjithashtu dhe të fundit nga vendi, ushqimet dhe fruta perimet në mesin e 12 mallrave më të importuar në 3 mujorin e parë. Të jesh shef është në modë, rriten bizneset profesionale në 2018, mund të lexoni gjithashtu dhe të tjera analiza që vinë në brendësi të Monitor. Telekom Albania shpërndan 400 milion euro dividend nga fitimet e saj për aksionerët e Kozmote dhe Shqipëria me nivelin më të lartë të kredive me probleme në Evropën qendrore. Këto dhe të tjera mund të lexoni në faqen e parë të Monitor këtë mëngjes, ndërkohë që ne vazhdojmë tej me një tjetër media online. Shkojmë tuti tani, shikojmë disa prej titujve që vinë nga Kosova, zonë zotrinj koha.net në këto çaste. Ministri Leka nën hetime preliminare për korrupsion vjen pra në faqen e parë dhe lajmi kryesor të koha.net sot mëngjes. Ndërkohë, Clinton, bëjeni Kosovën, është natyrisht një deklaratë e ish presidenti amerikan Bill Clinton dhënë dje në 20 vjetorin e mbarimit të luftës në Kosovë. MASHT dështon dhe këtë vit me provimin e maturës. Kjo ka të bëjë pra me arsimin dhe paralelisht me maturën në Shqipëri edhe ajo në Kosovë është duke ndodhur. Kurti, ndryshim demokratik kur opozita e vërtet të bëhet qeverisje e ardhshme, është çfarë ka deklaruar kreu i vetëvendosjes nga Prishtina. Kastrati i gatshëm të paguajë çdo çmim, reforma në arsim nuk ndalet. Një tjetër titull pra nga reforma në arsim dhe puna e ministrisë atje. Banorët e Hanit të Elezit që pritën të parët ushtarët e Kejforit përshkruajnë emocionet e 20 viteve më pas. Deli Gjon Balaj e kishte groposur Lahutën që ta shpëtonte nga forcat serbe. Kjo një tjetër histori mjaft interesante mbi shpëtimin e një vegle siç Lahuta e Malësisë për shkak të represionit serb gjatë luftës në Kosovë. Mirë, vazhdojmë tani, jemi tek CNN, mos gaboj. Kjo është e fundit që do të lexojmë për sot, një hedhim i syt shpejt edhe në faqen e CNN-it zonja Zotrinj, është fakti që parlamenti në Hong Kong është për momentin i kyçur pas protestave të cilat u kthyen të dhunshme ditën e djeshme midis protestuesve që kundërshtojnë ligjin e ri të ekstradimit që po miratohet ose pritet miratohet në parlament së shpejti. Ka qenë një ngjarje mjaft interesante ajo që ndodhi dje në Hong Kong, pra forca me cilën protestuesit kundërshtojnë të ligjit të ri. Ndërkohë, Trump thotë unë do të pranoja thot ai po themi lajme nga apo thashë theme nga vendet të huaja mbi rivalet dhe nuk do t'i tregoja FBI-s. Pra, nëse dikush do të kishte, si thua, gjëra mbi rivalet e tij politik, ai do t'i pranonte nga një shtet i huaj pa i deklaruar këto tek Byroja Federale e Hetimit. Gjithashtu tek faqja e CNN zonja Zotrin mund të shikoni mbi një qytet japonez të shkatruar gjatë tsunami që ndodhi pak ditën parë, por se si e tregon veten sërish duke u kthyer përmes sportit dhe në Net Geo është njëri ndër bashkëpunëtorët e CNN-it në Bloom, nëse shikoni në qendër poshtë të faqes, jep disa prej fotove më të bukura të udhëtimeve të vitit 2019, pra nga National Geographic në faqet e CNN-it. Këto janë foto të shkrepura gjatë udhëtimeve të këtij viti. E shikoni një moment ku ka ndalur gjithë trafiku atje për lutjen e namazit, apo kjo që vjen nga ka përshtypjen nga Tamara Basquez Haik, është fituesja e një kompeticioni dhe është shkrepur në parkun kombëtar të Spanjës Shumë të bukur është në Hawaii. Është në Hawaii kjo.
Kështu që këto dhe imazhe tjera shumë të bukura, foto mjaft vërtet interesante, mund t'i gjeni vërtet bukura. në faqen e CNN. Shumë mirë, ka vërtet mjaft lajme interesante në CNN. Mund të shikosh dhe të klikosh vetëm për politikën ndërkombëtare tjera, por mos lajmet pasaj që kanë të bëjnë me informacione të kësaj natyre, sidomos vërtet hapin një horizont tjetër. Do të tregoj edhe diçka tjetër, do të tregoj për një kompleks i cili është hapur në Kopenhagen, është një nga gjërat më të bukura që po ndodh atje, por është një ndërtesë e re e cila është e shoqëruar gjithashtu me kjo është e shoqëruar me një pistë skish e cila është bërë me bar artificial dhe ngjyra të ndryshme të jeshilës, është një pistë skish e cila zgjat mbi 400 metra dhe i vjen rrotull kësaj godine të re e cila ndodhet në qendër të Kopenhagenit. Është një vend ku njerëzit atje mund të shkojnë për të praktikuar sport në çdo stin të vitit. Por lexoja mbi mënyrën se si është përzgjedhur që të ndërtohet kjo pistë në të gjelbër, në 5 nuanca të ndryshme të gjelbërtës, pasi kjo do të ishte më lehtë për të mirëmbajtur. Nëse do e bënim të bardhë, thonë arkitektët, atëherë do bëj pistë shumë shpejt edhe do të ishte vështirë për ta sjellë sërish në gjendjen e saj. Por kjo është, shikoje, ndërkohë që i vjen rrotull kësaj godine, pra godina është 90 metra e lartë, ndërsa pista e skive është mbi 400 metra e gjatë dhe sillet rrotull me si një fugë. Dhe saj duke u dhënë mundësinë skiatorëve që ta shijojnë në çdo stin të vitit. Ky nuk është skiator normal, faktën. Ka nga sportistët. Ky është i frikshëm megjithatë është vërtet shumë mbretëlënse, shumë e bukur. Përgjithësisht sepse arkitektura e Kopenhagenit sot për sot paktën përbën njërin ndër më mbretëlënëset në të gjithë botën dhe doja që ta ndanim bashkë me juve këtë. Interesante edhe kjo, mirë, shumë mirë. Dakor, tani në fakt do t'ju lëmë në të tjera imazhe interesante, sepse janë fotot e një dite më parë që ja u servirim në këtë mëngjes, dhe më pas do të flasim për kulturën, do t'jemi me gazetaren Luela Miftari, kolegen tonë, e cila do t'na informojë, do të flasim për letërsinë shumë këtë radhë, por jo vetëm sepse besoj doni të dini se cilat janë edhe aktivitetet në fundjavë në kryeqytet. Prandaj ne do t'ju informojmë mbas pak, ju mos u largoni. Okej. Ja ku jeni sërish, zotrin, këtu në Dita Jonë, ekranin në aty CNN, tani me Luela Miftari. Me Luela Miftari, kolegen e kulturës, e cila si prerë vjen këtu në gjëtitente në Dita Jonë dhe na informon me tema shumë interesante. Mirëmëngjes, Luela. Mirëmëngjes. Atëherë, sot do të ngelemi dhe do të jemi fokusuar tek librat, sepse nëse patëm panajirin e pranverës pak më parë, është zhvilluar ditë më parë edhe ai i Prishtinës dhe me sa duket botuesit kanë dalë me tituj të rinj apo jo? Po, në rastin neve kemi panajirin në nëntor, Prishtina, Kosova e ka tani në qershor, përgatitet për tituj të rinj që duhet marri gjatë verës, po ashtu edhe gjatë pjesës së dimrit, siç duket ata kanë një treg, po themi, botuesish pak më të organizuar edhe për shkak të atyre që mund të studiojnë më tej duke i bërë gati librat që në qershor apo duke ditur se çfarë titujsh
do të kemi të reja. Sigurisht që në këtë treg dhe në këtë panajër, ashtu sikurse nuk mungojnë botuesit e Kosovës në Tiranë në nëntor, nuk munguan as botuesit shqiptar, domethënë nga Tirana në Prishtinë. Ne kemi disa tituj interesant që kemi shkuar. Interesant, ka pasur tituj shumë të mirë, secili nga botuesit ka zgjedhur një apo dy tituj. Unë jam përpjekur të zgjedh më të mirët ose ata që janë më besuesit, po themi, apo më të sprovuarit në rrethet letrare. Është Sabriamiti me Kukuta e Sokratit. Desha ta nis me këtë sepse është poezi, është një gjë më elitare. Atëherë Tina ke përgatitur dy kronika për dy nga libra që ke përzgjedhur. Ndjekim të parën, në mënyrë të kuptojmë edhe Maja Angelu. E ndjekim atëherë dhe pastaj vazhdojmë bisedën. Nga ato historitë që nuk kanë një pikë në fund, kupton që të bëjnë të kuptosh që asgjë s'është e humbur për aq kohë sa ka jetë. Nuk është një libër moralizues, kjo gjë që më ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë dhe është një libër shumë i drejtë për drejtë. Ka skena që janë vërtet të dhimbshme aty brenda, që ajo nuk i ka fshehur, nuk i ka lëmuar dhe nuk i ka stilizuar, nuk i ka kthyer në bëma të mëdha të poetikës apo të prozës, i ka treguar krejt thjesht ashtu siç ka ndodhur dhe deri diku edhe mund trondisin, por vërteta është që mua më janë dukur shumë të përhapura në Shqipëri. Dhe ndoshta më shumë se sa ta edukojnë shqiptarin e mesëm, do thoya mesatar, do ishte vërtet t'i vini një palë syze të reja dhe që të shoh edhe dramën që krijohet her pas here në familje, thjesht nga një fjalë thënë keq, nga mosdëshira për të dëgjuar, nga nervozizmi i çastit, fakti që varfëria dhe mundimet e ndryshme na kthejnë në njerëz më të egër, që jemi të gatshëm vërtet t'i vërsulemi njëri tjetrit për një hiç mosgjë. Skena të tilla ka shumë në libër dhe mendoj që kur i lexon në këtë farë mënyrë ndërgjegjësohesh pak edhe për përditshmërinë tënde, pse jo. Faleminderit shumë Loreta Berhame. Faleminderit juve. Mirë, pra ishte ky libri që sapo na servir, çfarë ka të veçantë? Çfarë mendon se në fakt Maja Angelu është një nga shkrimtarët aktivistet më të rëndësishme të Amerikës, të kohëve të fundit, po edhe më herët. Nisi një afroamerikane, një grua e cila ngeli shtatzan në moshën 17 vjeçare dhe në një botë të egër në vitet 50, siç ishte Amerika dikur, ku njerëzit me ngjyrë nuk respektoheshin kaq shumë sa që respektohen tani. Ajo pati një jetë vështirë, një jetë në cilën do duhet punonte edhe si striptiste, edhe si balerinë, derisa arriti të bëhej si një nga zërat më të dëgjuar në Amerikën, jo vetëm në Amerikë, po në të gjithë botën tashmë. Ka shkruar 6 libra biografik, ky është i pari që ne kemi në Shqip, është një ndër shkrimtarët apo ato zonja të cilat me fjalimet e tyre kanë ndryshuar koncepte edhe jetën e njerëzve në përbot. Por ky është i pari libër. Janë përkthyer më herët në mënyrë pirate, qarkullonin poezitë e saj, meqense poezia është pak më e lehtë apo mund ta veçosh nga një pjesë tjetër, po proza asnjëherë. Kjo është biografia e parë që vjen në Shqip edhe flet për marrëdhënien e saj me nënën. Irina Dushku, përkthyesja e këtij libri, jeton në New York, është një mikesh e vjetër ime dhe është garanci për një përkthim shumë të kujdesshëm e një njohse mjaft e mirë e originalit në anglisht, kështu që kemi besim që ka ardhur vepra ashtu siç duhet nga botimet Peking. Mirë, përpara se të kalojmë te kronika e librit tjetër, meqense nisëm pak më parë bisedën për poezi dhe duke qenë se më intrigon poezia, do të kisha dëshirë të thoj disa fjalë më shumë për këtë libër. Është Sabriamiti, Kukuta e Sokratit, libër me poezi apo jo? Libër me poezi, është libri i 10 me poezi i Sabriamitit, është një cikël shumë i njohur jo vetëm në Kosovë, po edhe në Shqipëri, është pritur shumë mirë në një mbrëmje poetike ku janë mbledhur, po themi, personalitetet më në zë të kritikës, të poezisë, të letërsisë në Shqipëri, ku është lexuar, sepse kryesisht poezia lexohet, shijohet, nuk ishte nga ato mbrëmje poetike ku mund të flasim shumë, të bëjmë kritikën apo të bëjmë analizën e një poezie. Poezia është e tillë, duhet lexuar.
Ke të drejtë. Mirë, atëherë libri i dytë që do të na sugjeroje është në fakt shtëpia Vasilis Vasilikos, Shtëpia në Udhkryq, është në fakt një libër mjaft interesant. Dhe ky është një nga autorët ende i gjallë në Greqi, por shumë i lakuar, është përkthyer në 40 gjuhë të botës, është më së fundmi dhe në Shqipëri. Ky është titulli i dytë që ne kemi nga Vasilis Vasilikos dhe rrëfen jetën e shkrimtarëve grek. Keni kronikën për këtë? Po, e shkrimtarëve grek në vitet 50. Është shumë interesante se është me një gjuhë shumë erotike dhe tregon çmendurit apo jetën e tyre brenda atyre rrethave letrare. Po le ta lexojmë atëherë. Vijmë kronikën e këtij libri pra nga Vasilis Vasilikos. Plot erotizëm dhe me një portretizim të shkëlqyer personazhesh. Kështu është konsideruar kjo vepër që pasi ka njohur sukses në 40 gjuhë të tjera të përkthyera, tashmë vjen edhe në shqip. Shkrimtari Vasilis Vasilikos rëmon me atë kazmën arkeologjike të shkrimtarit në botën e brendshme të qenies. Dhe magjepsia që të krijon ky libër është pikërisht se sa thellë zhbiron ky në të fshetat e shpirtit njerëzor. Romani ka si temë universale atë që shkrimtari shquar grek Atazakis e quan dy luftimi i hatashëm midis trupit dhe shpirtit. Me këtë kuptim ky roman është universal dhe mund të sillet me komoditet në çdo gjuhë të botës, pa pasur merakullin se mos i përket një kulture që nuk është e ngjashme me kulturën e vendit ku sjell. Shtëpia në Udhkryq është një roman që na rrëfen një botë moderne dhe të shprenuar në të cilën jetonin artistët e viteve 50 në Atinën e gjysmë shekullit të 20. Personazhet e këtij libri do thonë të ngelen gjatë mendje, mënyrat e sjelljes, të qëndrimit, të veprimit, të brengat e kështu me radhë, do thonë janë vërtet një gjë shumë interesante, gjëra që kanë ndodhur 40-50 vjet më parë në Greqinë atyre viteve. Në një kohë kur me gjithë Europa, si thuaç, për edhe Greqia ishte në lëvizje në kërkim të diçkaje tjetër. Kjo është vepra e dytë e Vasilis Vasilikos që lexuesi shqiptar ka mundësi të ketë në shqip. Okej. Shtëpia në Udhkryq, me sa duket edhe ky një tjetër libër interesant që shumë intrigues. Jo vetëm për pjesën që po thonim për pjesën erotike, tipo shkrimtarët grek gjithashtu ka një afërsi në mënyrën se si shohim gjërat. Po pa diskutim. Mënyra jonë ballkanike. Jemi shumë ballkanas, domethënë edhe ne në përqasje me ta, pa çka sa ata kanë një jetë pak më ndryshe letrare, artistike dhe kanë përshtypjen se kanë pasur një jetë shumë më të lirë në vitet 50 në krahasim me rrethet letrare tonat, po themi. Kështu që është një gjë shumë interesante për të zbuluar. Mund ta bësh pak të librin? Se ky është edhe, po themi, njëra nga tani vim të thela e madhe e kësaj, po quajmë dreke letrare që përshtrojmë këta, po mëngjesit. Është fjala, zonja Zotrin, për 100 vjet vetëm, shumë prej nesh e kanë lexuar, e kanë dashuruar këtë kryevepër botrore në përkthimin fantastik, siç e kemi njohur të Robert Schwarz, nga gjermanishtja, gjithmonë. Nuk ishte një përkthim nga origjinali, por tani më botuesi vjen me një shqipërim të parin nga origjinali nga Miramaxi, pra bëhet fjalë për 100 vjet vetëm, zonja Zotrin, nga Gabriel Garcia Marquez. Mund ta largojmë këtë në fakt. Folëm për këtë libër në fakt, kështu që më mirë le të fokusojmë tek ky për cilin po flasim tani. Atëherë, pse u deshi të ribotohej ky libër e të ripërkthehej nga Miramaxi, gjithë ajo punë. Kur kishim një botim, disa e kanë dashuruar. Po, është vërtet nga Robert Schwarz. Kam përshtypjen në një diskutim që bëhet se ky është debat i gjithë javës, edhe janë përfshirë gjithë të njerëzit që lexojnë vërtet. Në debate ka nga ata që mendojnë se ky përkthim, po themi, ishte si një paralelizëm me punën e Schwarzit. Askush nuk e shan punën e Schwarzit. Ka qenë në një kohë kur 100 vjet vetëm botohej pa të drejtë autori, që do thotë Shqipëria dhe lexuesi shqiptar ka qenë i etur për të lexuar, ka qenë i etur për ta marrë këtë kryevepër botrore dhe për ta pasur në shqip. Në këto kushte ku ka qenë Shqipëria, këtu e 19 vite para,
detyrimisht ai versioni ishte shumë i mirë. Unë besoj që edhe po të pyesim Robert Zhvarcin, do thonte që po, unë kam mundësi ta bëj më mirë, ashtu si çdo kush nga neve, edhe Ismail Kadare e merr një libër dhe e kthen, e korrigjon apo e rivendos për ta bërë atë më mirë. Unë mendoj se çdo profesionist do donte që ta rikthente, ashtu si Mira Meksi ka bërë me Dashuri në kohërat e kolegërës, që e ka përkthyer 2 herë. Domethënë vetë Mira e ka përkthyer 2 herë të njëjtën vepër nga origjinali. Nuk mund të themi apo të bëjmë një analizë nëse është më i mirë Robert Zhvarc apo jo. Në kohën kur ekzistonte ajo shqipe, në kohën kur neve nuk kishim mundësi të përkthenim nga gjua origjinale, por nga një gjuhë e dytë, për mua i ka qenë një version shumë i mirë. Është koha që të kemi një libër me drejt autori, pra me të drejtë votimi. Natyrisht, gjitha këto gjërat janë të kuptueshme. Po sigurisht edhe me një version tjetër për një debat të hapur, siç e prisim, sepse tani janë dy përkthime, njerëzit do i kenë në dorë të dy dhe do apo s'do në natyrën njerëzore është në krahasimi. Vetë votuesi ka bërë një shkrim, po themi, ku arsyetohet se cilat janë 100 arsyet pse ne duhet ta lexojmë dhe këtë version të Mira Meksit për të kuptuar edhe ndryshimin e përkthimit. Por, votuesi nuk vë përballë vetëm Robert Zhvarc dhe Mira Meksin, po vë përballë 7 përkthime, që do të thotë përkthimin në gjuhën italiane, në gjuhën gjermane, në gjuhën angleze, në rusisht, dhe në fund vë përballë dy përkthyesit tanë, Robert Zhvarc dhe Mira Meksi. E vërteta është që Robert Zhvarc përdor fjali pak më të gjata shpeshherë dhe her pas here me disa turqizma që aso kohë ishin më të përafurta në krahasim me gjuhën që ne sot përdorim, ndërsa Mira është më e pastër me fjali më të shkurtra, po janë dy versione. Pastaj ka edhe privilegj ta përkthejë nga origjinali, natyrisht jemi në një kohë tjetër, por gjithsesi e bën kjo mirën përkthyesen e po themi në thonjza zyrtare të Markesit në shqip. Mund të them për shembull shembullin e anglishtes, veprat e Markesit janë përkthyer pothuajse jo gjitha, por 90% nga e njëjta përkthyese. Pra i kanë dhënë një dorë nga fillimi në krye. Në këtë mënyrë ajo e unifikon edhe në një gjuhë tjetër autorin, sepse Markesi nga Markesi nuk ndryshon. Pa diskutim. Edhe unë mendoj që Mira është një prej përkthyesve të Markesit më të mirat. Unë realisht besoj se ky botim është, domethënë ky përkthim është realisht ai që i duhej Shqipërisë, studentëve shqiptar për ta studiuar, po themi pa hequr mënjan edhe Zhvarcin. Sot është një mundësi shumë e mirë për bërë një studim dhe për t'i vënë të dyja veprat. Për të krahasuar natyrisht, por kam gjetur disa herë atë libra. Aq keq sapo thoshin atë shqiptar. Unë mendoj që edhe redaktimi sot është bërë më i mirë në librat shqip. Po të mendosh që dikur botoheshin libra edhe pa u redaktuar, sot ka një filtr më të madh. Megjithatë, unë nuk e vënë në dyshim që Mira Meksi, duke qenë se ka përkthyer nga origjinali, jam e sigurt që do të jetë një përkthim i shkëlqyer, por nuk më vjen dhe ndoshta edhe shumë mirë që krahasohet me Robert Zhvarc, i cili ka punuar në një kohë tjetër, në kushte të tjera, pa kompjuter. Dhe duket e drejtë, nuk duket e drejtë shumë përkthyes që kemi ne sot. E pra, kështu që sepse po flasim për një ai është një kalor si gjuhë shqipe që pa diskutim. Pavarësisht meritat i shkon nga Meksi. Nëse ai do të kishte mundësi ta përkthente nga spanjishtja, me siguri do ta bënte. Patjetër që po. Mirë, shumë mirë. Është një libër shumë interesant, tani më i përkthyer si tham nga origjinali dhe besoj që do të jetë interesant, se duhet parë dhe mbase na vjen dhe ndryshe, por gjithsesi thelbin e këtij libri e kemi dashuruar dhe e dim pak a shumë, por që gjithsesi një përkthim i mirë ja vlen të Fernando Ariza është ende atje me Fermina Dazën, për cilën po pret, dhe 500 të dashurat e tjera, të cilat nuk i do vërtet, se do vetëm njërin. Kaq për librat, po kthehemi pak edhe nga skenat teatrale dhe ndoshta koncertore të kësaj fundjavë. E di që ka shfaqje tek Arturbina. Eni kam parë që Eni është një shfaqje në fakt që vjen për gjithë familjen, është për fëmijët, është për adoleshentët, është për të rritur, një klasik ku ndërthuren shumë element,
ka shkolla e baletit, janë fëmijët e qendrës kulturore, janë regjisor, aktor dhe po themi element shumë të mirë të teatrit kombëtar, kështu që mund të themi që është një grup fantastik ata që po punojnë, po themi për Renin. Unë ende nuk e kam parë, sepse dje kam shkuar në teatrin eksperimental, aty ku ishte shfaqja Nuk dëgjoj, nuk shikoj, nuk flas, një shfaqje fantastike. Vërtet. Shumë e rekomandojmë pra. Për secilin prej publikut shqiptar. Po themi që është një komedi, është e thjeshtë, do të qeshni për 2 orë. Cilët janë aktorët që janë në skenë? Është Ervin Bejleri, është Alert Qelo Aliaj dhe Romir Zalla. Romir Zalla, po e kam. Të 3 djem Nuk dëgjoj, nuk shikoj, nuk flas. Po. Interesant. Është një shfaqje e lehtë, ndoshta ti hyn, reflekton shumë pak dhe del, por del shumë i lumtur. Kjo është vërtet. Pra, është një shfaqje e thjeshtë për të perceptuar, po një komedi që sado punë të kesh pasur gjatë ditës dhe sado i lodhur të kesh qenë, në fund kur të dalësh nga teatri do jesh duke qeshur. Për ata jemi familiarizuar gjithë me këta 3 majmunët e famshëm, ikonën, pra nuk dëgjoj, nuk shikoj, nuk flas. Dhe kjo sillet nëpër të çfarë është? Në fakt janë 3 miq, e gjithë ngjarja ndodh në Greqi. Janë 3 miq, sepse autori është grek dhe vepra është greke. Të 3 miq ndodhen në një shtëpi, secili prej tyre ka një mangësi, apo është i veçantë dhe ka mënyra, domethënë gjen mënyra për të shprehur me tjetrin. Të 3 këta miq janë, njëri nuk dëgjon, tjetri nuk shikon, ndërsa tjetri nuk flet. Dhe ata mundohen gjatë gjithë kohës që të kapin shenjat apo gjuhën e secilit prej tyre, gjuhën e trupit për të kuptuar njëri gjë. E veçanta e kësaj është që të 3 lidh një femër, të cilën të 3 dashurojnë po një lloj. Dhe deri në fund nuk arrin. Mos na trego fundin. Në gjuhën e tyre, dikush me gjuhën e trupit, dikush me fjalët, dikush vetëm me vepra, arrin të thotë se sa shumë e do. Por në të elba jo është të martuar për ta shprehur dashurinë. Nuk po e them. Dakor. Mirë, shumë mirë. Pra, libra shumë të mirë, natyrisht edhe aktivitete interesante në kryeqytet. Këto na servir Luela Miftari si për herë në studion tonë dhe falenderojmë që na jepte informacion të plepshëm që i paraprim fundjavës. Faleminderit shumë. Mirë, pra, me Luela Miftarin e mbyllim këtu zonja e zotrin me librat dhe aktivitetet kulturore. Tani do të rilidhemi edhe një herë me redaksin tonë të lajmeve ku kemi Erion Dushin, i cili do na japi bllokun e dytë informativ. Po unë doja t'ju rikujtoja edhe për një pyetje që ne kemi hedhur në Facebookun tonë që ka të bëjë me një fakt të një sondazhi. 71% e të rinjve shqiptarë planifikojnë të emigrojnë. Si e shpjegoni ju këtë shifër të lartë? Pra, kjo është pyetja, natyrisht do të lexojmë mbas pak dhe disa prej komente sepse do ta diskutojmë këtë temë pikërisht me një prej përfaqësuesve të kësaj qendre e cila ka realizuar këtë sondazh që të bën të reflektosh vërtet. Por ndërkohë le të marrim bllokun e dytë informacioneve, kemi Erion Dushin i cili na pret atje në studion e lajmeve si për herë. Edhe një herë tjetër Erion, linja për ty dhe presim ta informosh. Përshëndetje. Ilir Meta takoi dje pasdite krerët e 5 partive të vogla opozitare që nuk i kërkojnë presidentit vetëm shtyrjen e zgjedhjeve, por edhe zgjidhjen një herë përgjithmonë të kodit elektoral. Rregullojmë do ligje. Qofse data e zgjedhjeve është një shtyrje vetëm thjesht për të fituar kohë, kuptohet që kjo nuk i mjafton opozitës për të vazhduar betejën. Propozim konkret në tryezë? Ja, pasin. Nuk besoj që as presidenti nuk na forriti për të pasur një propozim konkret. Do të vazhdojnë ditë negociat. Zoti Meta do i presit gjithë palët tjera. Ndërsa Meta vijon punën për kalimin e ngërçit politik, kryeministri Rama përsëriti edhe një herë se presidenti e ka humbur të drejtën të qëndrojë në atë zyrë. Meta e ka humbur të drejtën të qëndrojë në zyrën e presidentit Republikës për sa kohë që parlamenti ka jo vetëm të drejtën, po ka detyrën të reagojë në emër të sovranit nëse presidenti çmendet. 12 qershori shënoi 28 vite Partisë Socialiste. Ajo erdhi si zgjatimi i Partisë së Punës së Shqipërisë dhe në vitin 1991 u quajt Partia Socialiste e Shqipërisë. Por çfarë njihen kësaj partie gjatë rrugtimit të saj politik? Detajet i jep Erion Braç. Parti i ka kaluar të gjitha, si kërkush tjetër në këtë vend. Që nga sulmi drejt për drejt, verbal, me dhunë, tek arrestimi i kryetarit të saj, Fatos Nano, për qëllime të pastra politike, deri tek vrasja e njerëzve të saj në bulevard.
Partia Socialiste ka dalë mbi jetoj. Moneda Evropiane euro ka zbritur në kuotën e 122 lekëve në tregun e këmbimit, duke ju afruar gradualisht vlerave kur u prezantua për herë të parë në 2001. Ekspertët shpjegojnë se dobësimi i fortë po ndodh për shkak të prishjes së ekuilibrit të ofertës me kërkesën. E thënë ndryshe, në treg ka sasi të mëdha eurosh, ndërsa biznesi nuk po tërheq për të bler mallra e produkte për shkak edhe të pasigurisë së përgjithshme që ekziston në ekonomi. Emmanuel Macron mbështet kancelaren gjermane Angela Merkel për drejtimin e Komisionit Evropian. Kreu i Elizes tha gjatë një interviste se ai nuk mund të flasë në emër të saj, por nënvizoi se bllokut i duhet një lider i fortë. Pavarësisht kësaj deklarate, Merkel ka saktësuar vazhdimisht qëllimin e saj për t'u larguar nga politika në përfundim të mandatit të saj si kancelare e Gjermanisë. Ish presidenti Bill Clinton, Madeleine Albright dhe ish komandanti i NATO-s Wesley Clark u nderua në Kosovë me urdhërin e lirisë në ditën e 20 vjetorit të çlirimit nga forcat serbe. Kosova u ngrit në këmbë për diçka më të madhe se sa vetja. Prandaj ne jemi mirënjohës që në udhëtimin tuaj të vështirë dhe të gjatë të këtyre 20 viteve nuk ka kthim pas të dhunës sistematike. Mendoj se kemi bërë një punë të mrekullueshme të arritjes së paqes. Ne ja dolim sepse aleanca jon ishte e fortë dhe sepse kauza jon ishte e drejtë. Ne i treguam botës se çfarë është e mundur kur diplomacia dhe forca qëndrojnë krah për krah në mbrojtje të vlerave. Çështja e ADN-je, por edhe cilësisht në fushën e lojës. Klubi i Sportingut të Lisbonës pasi zbuluan dhe ngjitën në ekipin një ndër talentet më të mëdhenj të historisë së futbollit, Cristiano Ronaldo, po provon tani të njëjtën gjë edhe me të birin e tij, Ronaldo Junior, i cili aktivizohet tek mosha të 9 vjeçar të Juventus dhe ka shfaqur aftësinë breslënse ndaj klubi portugez, po bën gjithçka për ta marrë në Lisbon. Për këtë, Sportingu ka nisur bisedimet me maman e Ronaldos dhe gjyshen e vogëlushit, Dolores Aveiro. Dhe me sport, mbyllet gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe miropafsh. Faleminderit Erion. Jemi jo kish një Ronaldo 2, Ronaldo 2, dhe i përmirësuar, versioni është gjithmonë kështu 2.0, si thonë ata, pak më i mirë se sa i pari. Je i sigurt sepse nga ndonjëherë do thosha, nuk e di. Kur krahasohet me mitin shpeshherë, me çfarë? Shikojmë. Kur krahasohet me mitin, gjen limitin. Po thua ti, po do të shikojmë se çfarë do të gjejmë tek hartat e rajonit e Evropës dhe zotrin, ndërsa ritakojmë me Tanja Porjan këtu për të marrë informacionin e motit. Tanja. Po faleminderit, në fakt Europa në pjesën më të madhe të saj mbetet në dominimin e motit të kthjellët. Kemi vranësira lokal, do thosha, të shkëputura në pjesën qendrore dhe lindore të Europës, shumë pak në juglindje dhe në rajonin e Ballkanit. Ndërkohë situata është krejt ndryshe në brigjet perëndimore. Nëse më keni ndjekur çdo ditë, domethënë kemi të paktën 7-8 ditë që jemi në brigjet perëndimore të Europës në kushtet e motit të keq. Ka vranësira të fuqishme dhe pas here stuhi të fortë ajere, por të shoqëruar këto me rrebeshje shiu dhe stuhi breshëri, pikërisht në brigjet e perëndimore të Europës, po ashtu gjatë ditës së sotme problematike situata paraqitet në ishujt britanik, ndërkohë që gjatë mbrëmjes kemi përfshirjen edhe të brigjeve jugore të Norvegjisë. Për sa i përket vlerave termike, temperaturat vijojnë të jenë problematike në pellgun e Mesdheut, Europën qendrore dhe pjesën më të madhe të lindjes së kontinentit. Sërish vlera relativisht të ulëta kemi në brigjet perëndimore, por edhe në veri të Gadishullit Iberik, ku në zonën ndërmjet të Francës dhe Spanjës presim dhe vlerat më të ulta termike për ditën e sotme. Maksimumi sot në rang kontinenti do të ngjitet në 37 apo 38 gradë. Kjo pikërisht në ishujt mesdhetar, Sardenja, jo Majorka, është pak më në perëndim, Sardenja, Sicilia edhe Malta. Ky është informacioni për Europën. Shqipëria sot e kthjellët dhe nxehtë. Temperaturat maksimale sot priten 33 deri në 35 gradë në të gjithë ulëtërsinë perëndimore, deri në 30 apo 31 gradë, kjo në zonat malore gjatorëve të mesditës, 2 me 3,5. Shumë mirë, dakord, informacioni i zgjeruar dhe besoj vim në ndihmë shumë atyre që na ndjekin në këtë mëngjes. Ndërkohë tani është momenti tjetër për të ardhur në ndihmë. Është momenti i trafikut. Do shikojmë se si është paraqitur në këtë moment e harta që Google ofron zotrin e Tiranës dhe e mjeteve që qarkullojnë mbi rrugët e saj, ato e ngjyrosin. E siç mund të shikoni, shumica e vajtja për dalje pra nga ana e rrugës Ndroqit apo e plevave, siç i themi ndryshe, rruga e Kavajës pra në atë drejtim të Durrësit zotrin, ka një
po themi trafik të ngjeshur në zonën e kombinatit, edhe më tutje dallohet që është e rënduar në këto momente. Tirana paraqitet në unazën e saj të re në rrugën Teodor Keko. Nëse afrohemi pak, shikojmë se Teodor Keko paraqitet mirë në pjesën më të madhe të saj, ka ngjeshje pastaj kur afroheni tek rreth rrotullimi i Shqiponjës, atje do të vonoheni pak dhe hyrja në kryeqytet përmes autostradës Durrës-Tiranë natyrisht e vështirë kur afroheni tek rreth rrotullimi. Shikojmë edhe Kamzën në nënkalimin e saj pranë outletit atje që ka vështirësi pra në hyrje të Tiranës. Gjithashtu Dritan Hoxha duket më e rënduar se sa rruga Teodor Keko, pra në këtë mëngjes Dritan Hoxha është njëra që mund të shmangej në favor të tjetrës. Shikojmë se ndikon edhe rrugën Lord Byron që çon tek spitali ushtarak, e gjithashtu ndikohet nga trafiku edhe rruga Don Bosco, pra në këtë unazë të vogël rreth asaj lagje atje. Don Bosco ka vështirësi në daljen në unazë për shkak se rreth rrotullimi i Zogut të Zi është i ngjeshur në gjitha drejtimet, ndikon unazën edhe në rrugën Muhamet Gjolesha edhe në rrugën Asim Vokshi, pra siç mund të shohim në drejtim të stacionit trenit ka vështirësi në unazë në këto momente, siç ndodh zakonisht gjatë ditës. Shikojmë se unaza bëhet vishnje ca më tutje mbasi kaloni rrugën Siri Kodra dhe drejtoheni për nga tregu industrial në rrugën Feri Xhaiko, do të keni vonesa atje. Shikojmë që zbritja pra nga Feri Xhaiko drejt stacionit trenit ka vështirësi. Vishnja tregon se mjetet lëvizin shumë pak e shumë ngadalë, e kalojnë shumë kohë në atë segment mjaft të shkurtër të unazës atje, prandaj kjo parashikon trafik të ngjeshur pra. Shikojmë tek farmacia numër 10, zona e qendrës spitalore universitare Nën Tereza në rrugën e Dibrës ka probleme me trafikun këtu, edhe tek tregu industrial mund të shikoni pra në kryqëzimin atje me unazën ka vështirësi dhe ngadalësi në trafik. Shikojmë rrugën Kongresi Manastirit, e gjithashtu rrugën Hoxha Tasim që kur priten me unazën në rrugën Bardyl krijojnë trafik atje në të gjitha drejtimet e semaforëve pra nga ato që të vini. Kjo ndikon edhe rrugën Zinis Sako dhe Xhanfise Keko, pra rrugën e Porcelanit siç e njohim ndryshe. Dhe gjithashtu shikojmë se ndikon mbi bulevardin Jeanne d'Arc unazën e poshtme në zonën e Ministrisë së Jashtme, e cila gjithashtu është e ngadalt në këto momente. Dhe të thosha se rruga Elbasanit paraqitet si çdo mëngjes me ngadalësinë duke nisur nga Fakulteti Ekonomik deri në semaforin ku do të pritet me unazën, do të keni një pritje të vështirë pra në rrugën e Elbasanit. Shikojmë pak edhe rrugën Abdyl Frashi, kjo është rruga Abdyl Frashi në pritjen e saj me bulevardin Dëshmorët e Kombit, që është e ngjeshur gjithashtu edhe kur afrohet tek piramida e Tiranës. Do të ndaleshim vetëm për një moment tek rruga e Dibrës, ajo do t'ju shkaktoj vështirësi. Mund të shikoni se rruga e Dibrës është mjaft e ngadalt, zonja Zotrin, nga Selvia e ca më sipër në fakt Villa Gold, siç njihet ky vend në Tiranë atje, deri tek prerja e saj me rrugën e barikadave, pra në Nëntkaçeve, do të shikoni që rruga e Dibrës do t'ju shkaktoj probleme në zbritje. Është zbritja më e vështirë se sa ngjitja drejt kinostudios. Me këtë e mbyllim, mund të shikoni pra në ekran edhe rrugën e Durrësit me vështirësitë e zakonshme, por trafiku në këtë orë në Tiranë i ngjeshur si çdo mëngjes. Shpresojmë t'ju kemi shërbyer sadopak duke ju treguar se si është. Mirë, shumë mirë. Ndërkohë tani rikujtojmë edhe një herë tjetër pyetjen që kemi hedhur në Facebook, sepse pikërisht mbas pak do të flasim për sondazhin mbi të rinjtë dhe politikën shqiptare, dhe pyetja që kemi hedhur sot është pikërisht nëse bazuar nga faktet që ky sondazh ka nxjerrë, pra 71.1% e të rinjve planifikojnë të largohen dhe të emigrojnë, dhe janë disa prej përgjigjeve, ndërkohë që do të presim edhe të ftuarin tonë në studio për ta komentuar. Për shembull, Kevin i thotë: "Mirëmëngjes, në vendin tonë për rinjën shqiptare nuk ka të ardhme ose të paktën të ardhme të sigurt. Edhe unë personalisht jam një nga ata të rinj që planifikoj për emigrim, për një jetë dhe një të ardhme më të mirë, ditë mbar dhe na përshëndet." Ndërkohë dhe dikush tjetër thotë vetmja zgjidhje është të largohesh nga ky vend dhe fajin thotë fajin e kemi vetë që nuk ikëm kur i kishim mundësitë në fillim, pra me sa duket. Dhe dikush tjetër thotë 71.1% është me mik, thotë se mund të jetë edhe 90% e atyre që duan të largohen, por është dikush tjetër që mendon komplet ndryshe. Për shembull, Iliriani thotë problemi është se këta 70% e të rinjve shqiptar nuk kanë asnjë profesion dhe s'dinë të bëjnë asgjë. Çfarë mendojnë këta se mjafton të shkosh në emigracion dhe paraja është sheshit? Pra është edhe ky ana tjetër e medaljes. Por duhet të thënë që pjesa më e madhe e atyre që na kanë shkruar mendojnë që ose do të planifikonin që të largoheshin apo do të kishin dëshirë të largoheshin. Keq që të rinjtë të dalin jashtë Shqipërisë, sot bota është e lirë, njerëzit visin gjithkohë, ka të rinj nga Bullgaria që largohen, nga Amerika që largohen, nga Gjermania që largohen. Nga Italia shumë. Njerëzit mund ta kërkojnë jetën dhe unë do të rekomandoja që
do të bënte mjaft mirë madje që një farë kohë të jetonin jashtë për të përfituar një lloj përvoje, edhe kulture se si punohet, se si jetohet, se si respektohen ca rregulla, e më pas ta sjellin këtë. Kemi parë gjithë shumë prej atyre që janë kthyer. Kanë sjellë me vete njohuri, kanë hapur biznese, kanë mësuar edhe se si të bëjnë gjëra, sepse ajo përvojë të qenit jashtë mendoj që për një të ri është e pazëvendësueshme. Do ti e di mirë këtë sepse e ke provuar vetë. Natyrisht. E kuptoj shumë mirë që është një këshill me shumë vend të jetë, sepse e ke përjetuar vetë dhe është një shembull shumë i mirë që ndoshta edhe duhet ndjekur. Mirë, në rregull, pak minuta publiciteti do të ngelemi te kjo temë për të folur pikërisht për këtë sondazh dhe për të kuptuar se pse jemi te këto shifra në fakt. Rikthehemi pas pak. Jemi në studio me Miguel Qiraxhi nga Qendresa Qytetare e Zotrin, organizata e cila sapo ka nxjerrë ditën e djeshme rezultatet dhe gjetjet e një sondazhi kryer në 61 bashki të Shqipërisë bashkë me Westminster Foundation for Democracy që i kanë mbështetur në këtë punë. Miguel Qiraxhi do të na shpjegojë disa prej këtyre gjetjeve dhe gjithçka ka qenë e lidhur me rinin shqiptar. Miguel, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Në fakt Miguel, besoj na dëgjova edhe pak më parë, ne keni hedhur bazuar nga sondazhi juaj dhe një pyetje në Facebook ku 71.1% e të rinjve planifikojnë të emigrojnë. Në pamje të parë duket si një shifër e madhe, alarmante, sigurisht. Edhe ajo që tha aty pak më parë që të rinjt kanë drejt të lëvizjen dhe të përmirësojnë aftësitë e tyre, sigurisht që dhe kjo është pozitive, por aspekti arsimor na ka dalë që është rreth 12% arsye për të emigruar jashtë vendit dhe pjesa tjetër është familjare, ekonomike, pra si thua ata projektojnë një qëndrim më të gjatë jo vetëm për të kualifikuar jashtë vendit të tyre, por ne i kemi pyetur edhe për sfidat pak. Ata perceptojnë sfidat e vendit, korrupsionin, arsimin, punësimin, dhe këto lidhen drejt për drejt edhe me dëshirën e tyre për të emigruar. Kryesisht ka një zhvendosje, mendoj me sondazhet paraardhëse të viteve të kaluara ku drejtimi ishte Amerika dhe vendet largëta. Tani janë afruar, duan të rinë si duket edhe pak më afër shtëpisë, siç janë Europa Perëndimore, që është Gjermania, Franca, Belgjika, Hollanda. Shohim këtë imazh të parë, Ne kemi marrë 1200 agentues. Pra këtu tregohet se ku janë kryer, po shikoj për shembull qytetet që janë të listuara në pjesën e majtë të ekranit. Pra këtu tregohet se sa njerëz kanë qenë në secilën nga këto bashki që ju i keni, pra është 50 vet në Berat për shembull, apo 50 vet në Berat, 50 vet, 45 në Dibër, 100 në Durrës. Është një shpërndarje të cilat sipas metodologjisë ekspertët kanë bërë një shpërndarje të drejtë sipas numrit të popullsisë dhe të rinjve. 44% kanë qenë djem, 56% kanë qenë vajza, gjithashtu shikojmë dhe grup mosha. Grup mosha është 18-24, 76%, është më pak më lart sepse shpeshtia dhe mundësia për të identifikuar të rinj në terren ishte natyrisht. Ata dallohen që janë të rinj kur janë 18 vjeç edhe ishte pak e vështirë të ulëmtoja. Pra kanë qenë 1200 të anketuar në 61 bashki apo? 1200 në 61 bashki. U anketuan nga një pjesë e ekipit dhe ndërtuam një ekip prej 8 vetësh anketues dhe si thua shëtitëm në pjesën më të madhe të bashkive, e cila na ndihmoi edhe ne të perceptojmë më mirë se si janë problematikat e të rinjve dhe çështjet e të rinjve. Po shikoj nga kjo tabelë e parë të paktën që pjesa më e madhe vinë nga universitetet dhe janë student, kështu që do të thotë që janë nga ata që kanë niveli dhe kanë qëllime të besoj të përcaktuara se çfarë duan të realizojnë dhe çfarë duan të bëjnë apo. Ajo që na del më poshtë nga shifrat është që të rinj nuk është se kanë aq informacion mbi politikën, mbi partitë politike, besimin tek tyre. Ne kemi pasur vështirësi shpeshherë të shpjegojmë edhe fjalën bojkot, pavarësisht se kjo fjalë sot mund të rrezikojë vendin apo ishte pak e çuditshme për ne që jemi instaluar në Tiranë për një kohë të gjatë dhe shkonin nëpër rretha dhe shpjegonin fjalën bojkot, e cila pothuajse ishte e panjohur dhe pa dëgjuar. Ka një mos rakordimi asaj që të rinjt përjetojnë dhe thonë në Tiranë dhe asaj që ju hasin në rrese. Ka një kontrast? Ky është një perceptim që ekipi jonë e hasi, po edhe ne si drejtuese e hasëm duke parë atë çfarë zhvillojmë brenda Tiranës dhe aktivitetet, po edhe kontaktet me të rinjt. Ajo ndryshon në varësi nga qarqet që janë jashtë Tiranës dhe si thua bëhet pak më trisht situata
jashtë qarkut të Tiranës, mbase për shkak të dinamikës, të bizneseve dhe ekonomisë. Shikojmë pak tabelën e dytë. Tabelën e dytë, të rinjt dhe partitë politike. Çfarë shohim këtu, Minga? Këtu shikojmë, në fakt, shikojmë dy realitete. Partitë dhe politika kanë arritur të sjellin një krizë në jetën e shqiptarëve, ne të gjithë jetojmë dhe ngrihemi me lajme mbi krizën, mbi politikën, por faktikisht të rinjt shqiptarë vetëm 17% besojnë tek partitë politike. Pra si thua, kemi një distancim nga kënaqësia ose nga perceptimi të rinjve mbi partitë politike. Pra vetëm këto që shkojnë me të verë që besojnë mjaftueshëm, ata që besojnë shumë janë vetëm 2.2%, e 2.7% nuk e dinë. Por 53.1% e të rinjve thonë se nuk besojnë as pak tek partitë politike, ndërsa 27.5% besojnë pak tek partitë politike. E drejt, ne kemi bërë edhe një përllogaritje për qarqet, edhe këtu vjet re që qarku i Tiranës është më pak i kënaqur nga politika, po diferencat janë të vogla, por që vjet 3 qarqet e tjera janë më shumë të kënaqur nga politika, por që gjithsesi mbetemi në termat 14%, 17% e 20%. Është një nivel shumë i ulët në atë se çfarë përjetojmë ne nga politika sot dhe qëndrimi se si ne përjetojmë. Do të thënë ne mbartim shumë kriza për shkak të politikës, por që të rinjt nuk janë aq Po si shpjegohet kjo, Minga, sepse ne për shumë arsye, për çështje ekonomike, mbi të gjitha për gjendjen në cilën jemi, besoj që edhe të rinjtë përjetojnë këtë gjë. Shpeshherë gishtin e ngrejmë e tregojmë tek politika, pra e dim që atje është faji gjithçkaje, si thua. Si ka mundësi që të rinjtë tanë që duan të largohen ndërkohë nga Shqipëria, janë kaq indiferent ndaj politikës? Po mbase kjo shpjegon të gjithën. Kur themi që duam të ikim, unë mbaj mend në shtëpinë time nuk rregullohej shtëpia dhe divani dhe nuk lyhej sepse kishim mendjen të iknim. Kështu që edhe shtëpia jone e madhe Shqipëria priret të qëndrojë e parregulluar sepse gjithë mendojnë se do ikin. Paktën pjesa më vitale e shoqërisë. Të rinjtë që do ikin, mendoj që është e justifikueshme që të mos kërkojnë llogari për vjedhjet që u bën bashkia, për vjedhjet që u bën deputeti, për vjedhjet që u bën qeveria, dhe apo të investojnë për një kapital më të madh, sepse ata e perceptojnë edhe ndikur. Pasi thua është një rreth vicioz që njëra sjell tjetrën bëhet tjetra të kundërtën. Edhe kjo tabelë që shikojmë tani është interesante sepse ka të bëjë me të rinjtë dhe votën, pra dhe votimin. Kështu që besoj se kjo do të thotë shumë aq tepër që jemi në prag tani të zgjedhjeve dhe debatit politik. Çka na surprizoi edhe ne jemi të bombarduar nga informacioni do ketë votime, por që një pjesë e të rinjve shikojnë votimin si të mundshëm dhe shumë pak janë, 24% janë përgjigjur jo, ata do të marrin pjesë në zgjedhjet e ardhshme dhe 53% thonë po, do të marrim, një pjesë nuk e dinë dhe një pjesë nuk përgjigjen. Faktikisht disa nga ekspertët e shpjegojnë këtë sjellje sepse priret shoqëria shqiptare priret jetë shumë e mirë para votimit, po pastaj kur votojnë, aty fillojnë edhe përkeqësojnë gjërat, hyn blerja e votës, presioni. Ne kemi parë disa herë që pjesa qytetare të votuarit është e shkëlqyer. Njerëzit shkojnë, vishën me rrobat e mira, hedhin një vot, pinë një kafe, të dielën kur ndodhen këto dhe bëjnë detyrën e tyre më së miri. Pastaj vjen politika që do i numërojë, do i shkatrojë, do i vijë, do i akuzojë, do përshtypi procesin dhe e bën lëmsh që e bën dhe qytetarin që sapo ka votuar të neveritet me aktin. Ne jemi munduar ta mbajmë larg këtyre pyetjeve faktikisht të sondazh, kë do votoni, si do votoni, kush ju kënaq apo kush ju kënaq më shumë, nuk kemi dashur ta fusim në këtë rrjedhë, apo duam të shikojmë vetëm qëndrimin e të rinjve mbi partitë dhe politikën në tërësi. Dhe kjo duket se është sjellja e të rinjve. Edhe kjo është besoj është interesante, sepse madomundja që kjo shpjegon gjithçka, angazhimi të rinjve në sistemin politik. Si u ka rezultuar? Në fakt kjo është problematike sepse ne shohim këtu që luftën mes brezave duket sikur ka një dorëzim i brezit të ri ndaj brezit vjetër. Duket sikur brezi i vjetër e ka fituar betejën edhe në perceptimin e brezit të ri. Ne shohim të rinj që gjenë modelet të tyre suksesi më shumë tek brezi i vjetër. Pra i shikojmë edhe përgjigjen. Kur janë përgjigjur a gjeni modele suksesi ndër të rinjt, 60% thonë jo. 10% më pak e thonë kur bëhet fjalë për brezin e vjetër. Pra, 60% të rinjve thonë se nuk shohin modele suksesit tek politikanët e rinj. Pra nuk kanë vlerësim për politikanët e rinj. Por kanë vlerësim shumë më të lartë, po themi, të paktën me 8 pikë më shumë tek politikanët e vjetër. Pra, ju pretendoni që do duhet kishte qenë e kundërta, që të rinjt shikojnë modelet të ngjashmit e vet,
por adhurimi mbetet ende për pleqt e politikës. Po gjithë intelektualët dhe në media ne gjithmonë jemi orientuar drejt një politike të re, drejt një dëshire të re, drejt një aktivizmi të ri të rinjve dhe shohim që faktikisht nuk është se ka aq brum kur zbret poshtë. Nuk është si mund ta analizonim këtë? Se me çfarë kuptoj unë është kush e ka pushtetin, ai edhe po themi adhurohet apo shikohet si një model. Ne i kemi pyetur se si mendojnë të rinjt për politikanët e rinj në politikë dhe rreth 70% e tyre mendojnë se imitojnë liderin e partisë, pra të rinjt në politikë. Pas mund të vlerësosh një imitator. Po. Dhe nuk sillin asnjë drejtësi në politikë dhe në qeverisje. Vetëm 30% e tyre mendojnë se të rinjt sillin rritësi në politikë dhe në jetën shoqërore të vendit. Pra si thua, kjo shpjegon edhe grafikat e mëparshme që të rinjt mendojnë në masë se të rinjt që janë të angazhuar në politikë nuk sillin asnjë ndryshim dhe rritësi, apo imitojnë më së shumti imitojnë liderin e partisë. Mi qemi të angazhimi, si rezulton angazhimi vet? Shikojmë të tabel tani, 4.1, që është pyetja e parë është a është politika si mision, idealizëm, ide? Po, pjesa me, në krahasim me a i shikoni si prestigj dhe status social, shumica e të rinjve e shohin politikën si prestigj dhe status social, dhe akoma më pak si mision, idealizëm, ide që gjithsesi duhet ishte e kundërta, për shkak se politika duhet shihet në edim, si një angazhim, teorikisht një angazhim, ide e cila mund të sjellë progres për vendin. Interesante është kur ne i kemi pyetur të rinjt, sepse ne e dim që proceset më madhore ose ndryshimet më madhore ti mund t'i arrish nëpërmjet politikës, dhe kur i kemi pyetur a duhet të rinjt të angazhohen në politikë, 70% janë përgjigjur po, duhet të angazhohen. Kur pyetja është bërë personale, a do të angazhohesh ti në politikë, këtu pas e kalojmë në 30%. Dhe kjo, si thua, pasqyron edhe këtë filozofinë ose disa problematika që mbar shoqëria shqiptare që ta bëjnë, po mos e bëj unë. Po shikoj dhe pyetjen, a besoni se rinia duhet merret në politikë? 68.8% përgjigjen që po, dhe duket një përgjigje me një përqindje të lartë, ndërkohë që shikojmë që në fakt një pjesë e mirë e tyre janë indiferente e politikës, pra kur flasim për fakte konkrete, dhe janë shumë pak të angazhuar. Jo, ke drejt. Dhe ulet përqindja me 10% kur thua kur pyeten a do marrësh pjesë në një parti politike. Do të thënë, të rinjt të merren me politikë, po të mos jenë pjesë e partive politike. Është kontradiktore, por shpjegon realitetin ku ne ndodhemi. Sepse kam përshtypjen që janë duke folur mbi një ideal apo mbi diçka që e perceptojnë se duhet ishte ashtu, si gjë e mirë, por në tema praktik pastaj thonë kush merret me këta. Sepse edhe ajo më bëri përshtypje ku e konsiderojnë të qenin në politikë si status social, që do të thotë se ata ndoshta e shikojnë dikë që është në politikë si i vendosur aty, përmes këtij statusi të veçantë, jo si dikush që e ka marrë me meritokraci, po themi, drejtimin në një forum rinor apo diçka. Shumë e drejtë. Edhe një pyetje e cila është bërë në blok me këto dy pyetje, por është futur tek tabela e punësimit, është që 60% e të rinjve mendonin politikën si punësim dhe karrierë. Do të thënë akoma më shumë rritej kur bëhet fjalë për punën dhe karrierën. Këtu jemi në një tabelë tjetër e cila shpjegon pak a shumë çështjet e qeverisjes dhe rreth 60% e të rinjve kanë një perceptim negativ për sa i përket politikës punësimit dhe arsimit nga qeverisja aktuale. Kështu që ndonjëherë përpiqemi të gjejmë se kush është më mirë apo më keq, po duket se të rinjt janë të distancuar njësoj për sa i përket edhe qeverisjes, por edhe për sa i përket aksionit opozitar. Sepse kjo kam përshtypjen që reflektohet edhe me atë shifrën që 17% besojnë tek partitë dhe priren të jenë kritik ndaj të dy aspekteve. E në fakt, po të shikosh, janë pak sa shifra deri diku për të kuptuar se çfarë mendojnë të rinjt tanë, duke pak kontradiktore, se nga një anë edhe mendojnë që duhet të rinjt të angazhohen në politikë, në anën tjetër janë pak sa indiferent, duket që nuk interesojnë shumë se çfarë ndodh në politikën shqiptare, por mbase do të jenë pak më të përfshirë në mënyrë që të dinë se çfarë të kërkojnë dhe të ngrejnë zërin e tyre. Sepse është situata e tillë dhe e komplikuar dhe kontradiktore. Mbase nuk e kanë të lehtë apo jo, sepse në këtë situatë politike për të rinjt mbase me siguri do të jetë jo e lehtë që të bëhen pjesë, të bëhen faktor dhe të ngrenë zërin e tyre, por që gjithsesi ti dëgjon që shumë nga mbiemrat e rinj në politikë tingëllojnë si mbiemrat e vjetër në politikë dhe kjo shpjegon shumë çka. Mirë, ndoshta të fundit nëse do ta komentoj meqense edhe kemi në kjo është të rinj dhe sfidat sociale. E cila ne kemi pyetur të rinj se cilat janë sfidat kryesore, që ne mendojmë se lidhen dhe pastaj me dëshirën dhe me arsyeën për të emigruar, dhe korrupsioni është kryesori, që është rreth 30%, 29.7%, pastaj vjen ekonomia, punësimi dhe arsimi.
Ky është një nga problematikat që mbar shoqëria shqiptare, po ne mund të kalojmë edhe tek grafiku i nënt, i cili është jo pak i rëndësishëm, sepse mund të vëmë re që 1% atyre të cilat janë me 9 vjeçare dhe të mesme duan të punojnë në shtet. Në rregull, por këto janë pak a shumë dhe sondazhet që po kalojnë njëri mbas tjetrit, por që gjithsesi japin shumë edhe tregojnë. Kjo është mund ta ndalim këtë një moment pa. Kjo është pak më problematike, mund të themi, sepse ne jetojmë në një sistem kapitalist, ne luftuam shumë për privaten dhe shohim që dëshira për të punuar në sektorin privat është shumë e ulët në krahasim me dëshirën për të punuar. Vetëm 26 prej 4% të rinjve shqiptar duan të punojnë në sektorin privat. Unë do ju thosha, nga përvoja personale, kërkoni të punoni vetëm në sektorin privat mundësisht, sepse është mënyra më e mirë. Duhet të shohim që përqindja më e madhe shkon tek të vetë punësuar të administratë publike. Ajo është në rregull, sepse mund të jetë vetë punësuar, njerëzit e perceptojnë veten shef. Po pra. Tek publiku e perceptojnë si papunë. Domethënë si thua ne brezi i ri tenton të shmanget privates mbase për problematikat e pagesës, po mbase edhe për volumit të punës dhe angazhimit që është pak më ka nevojë për më shumë sakrificë. Megjithatë, prapë jam dakord me idenë e të rinjve. Po, sigurisht volumi i puna të bën vetëm mirë. Po 8 vjeçare dhe të mesme ka që tentojnë ty në administratë publike, si thua, edhe pa arsimin e dur ose kualifikimin e dur. Kjo është ndoshta të rinj me të vërtet duan një zyrë në cep pra atje. Duhet të informohen. Pak ngrohtë, një kalorifer ndoshta, 2 vezë të zjera, e kalojmë dimrin, sepse kjo është në kjo kultura e të kapur. Këto janë modelet që janë afruar mbase dhe nuk kanë pa bërë diçka, po thjesht ke një vend pune atje që ka fryrë administratët. Mungesë konkurrencës. Patjetër. Ne dëgjonim për Elbasanin për shembull me Aurora Sulçen këtu në aty se 1600 punonjës në bashkimin e Elbasanit, kishin qenë 400 para disa viteve, 1600, edhe secili ka një zinxhir të vetin për të dredhur. E njëjta gjë është në strukturat arsimore që ne ndjekim shpeshherë në përun universitete, që janë pothuajse 2 fishë dhe shumë të larta administrata. Mirë, kjo është pak a shumë situata, natyrisht kjo tregon mjaft, tregon edhe me atë dëshirën e mirë për të kuptuar dhe të rinjt përse një pjesë e mirë e tyre duan të largohen, por që mbase luftojnë të luftojnë pak më fort, të bëjnë më tepër faktorë. Po edhe gjithë aktorët të modifikojnë qëndrimet e tyre dhe energjitë e tyre, duke se ky është kontributi edhe që ne kemi dashur të japim në shoqëri për dhe në hapësirën publike, që këto të dhëna të shërbejnë për gjithë ata aktorë të cilët merren me rinin dhe punën, që të orientojnë energjitë e tyre në vendet e duhura dhe të shohim sepse kemi shumë punë përpara dhe shumë probleme. Ku mund ta gjejnë të interesuarit sondazhin online nëse duan ta shkarkojnë? Ne kemi në rrjetet sociale që është qendresa qytetare, po edhe në webin tonë qendresaQytetare.al. Aty mund gjejnë të plotë edhe me një narrativ gjithë studimin. Shumë. Miguel Qiraqizo, zotërin nga qendresa qytetare, na u bashkua sot në studio për të na shpjeguar bashkë me të pra këto gjetjet, sondazhet tyre që është kryer në të gjithë Shqipërinë me 1200 të rinj të moshave nga 18 deri në 30 vjeç maksimumi. Ne do të themi mbas pak program me më shumë. Në studio me ne do të jetë edhe zoti Petrit Vasili nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Do flasim për situatën politike të krijuar dhe gjithçka ku Meta është në syrin e ciklonit. Mirë, rikthehemi mbas pak me këto dhe të tjera këtu në Dita Jonë.
Okej, sërish së bashku tani është momenti të ndalim dhe të edhim një vështrim të rrjetet sociale për të parë çfarë ka interesante, nëse na ka shpëtuar diçka nga syri ynë, por nuk i shpëton i rëndushit, i cili është i vëmendshëm në gjithçka që shkruhet edhe publikohet, apo jo Orion? Patjetër, dhe ju sjell juve këtu të përmbledhura në një buqet mbështetëse shumë ngjyrshe. Mirë. Ka pasur zhvillime, patjetër, nxehen gjakrat kur vjen puna tek mazhoranca e cila akuzon pambarim qoftë presidentin, qoftë edhe opozitën jashtë parlamentare, dhe nga ana tjetër ka edhe kundërpërgjigje nga ana e opozitarëve të vjetër e të rinj bashk për atë që quhet sot mazhorancë dhe është e vendosur për zgjedhjet e 30 qershorit. Por do ndalemi fillimisht tek ajo që po brëndë një datë historike ditën e djeshme, ishte 28 vjetori i Partisë Socialiste të Shqipërisë dhe nëpërmjet një statusi në rrjetin social Facebook ka qenë pikërisht sekretari i përgjithshëm i kësaj partie Aulona Balla, i cili ka dashur të bëjë një urim sikurse duhet kur thot gëzuar ditëlindjen e 28 forcës më të madhe politike të shqiptarëve, e cila sot drejton Shqipërinë tonë në përpjekjen europeiste për të ndërtuar dhe forcuar shteti modern të së drejtës, sundimin e ligjit dhe parimet e mirëqenies sociale. Partia Socialiste, thot ai, është sot forca politike më e besueshme për partnerët ndërkombëtar të Shqipërisë në angazhimin e saj qeverisës. Ndër të tjera urime të gjithë anëtarëve të Partisë Socialiste, shoqëruar kjo me një foto respektive marrë nga një nga këto mitingje të mëdha që ka bërë Partia Socialiste. Kujtojmë edhe një herë që festa e radhës në kujtim të këtij përvjetori është mbajtur ditën e djeshme në amfiteatrin e Tiranës, këtu tek liçeni artificial ku kanë qenë të shumë pjesëmarrësit në koncertin që u zhvillua atje për rastin në fjalë. Por kur vjen puna tek Partia Socialiste, ka edhe zëra të tjerë që dikur ishin eksponentë të rëndësishëm, e sot tani më nuk janë më, por ndodhen jashtë saj, por gjithsesi din të shprehen, sikurse është Sajmir Tahiri, i cili nëpërmjet një foto ilustruese ka dashur të sjellë në vëmendje Norën. Nora është një nga personat që ndodhet në selinë e Partisë Socialiste, ku thot ai, nëse ke shkelur të paktën një herë në pragun e Partisë Socialiste, do ta njohësh patjetër Norën. Të përshëndetet, përqafon me dashuri, siç ka bërë me mua çdo herë që shumë vjet më parë socialistët e thjesht, thot ai, nga ato që opozita pushtet qofshin të tjerët, nuk i bën asnjë dallim. Si Nora është Tasha, Ida, Teuta, Dhurata, Haxhiu Indjere, shumë të tjerë që kanë qenë janë të zotët e shtëpisë në selinë e Partisë Socialiste në çdo ditë e datë, si për të thënë kështu e për të hedhur kunja për njerëzit që shkojnë edhe ikin, dhe nga ana tjetër nuk lën gjurmë, por ka njerëz që thotë ai që janë të drejtë, ata që përfaqësojnë siç duhet të gjithë ato që duhet të sjell Partia Socialiste për të gjithë popullin shqiptar. Ne të tjerët edhe kemi gabuar, këta jo, e mbyll fjalën e tij ministri, kur gëzuar për ju e për gjithë njerëzit që duan Shqipërinë, duke u referuar kështu datës së famshme të 28 vjetorit. Por pati një reagim të kundërt ama kur vjen puna tek ish kryeministri Sali Berisha, i cili edhe kësaj radhe nuk i ka shpëtuar ajo që thot se Partia e Punës së Shqipërisë kremton sot jo vetëm 18 vjetorin e ndërrimit të emrit të saj në Partinë Socialiste të Shqipërisë. Në të vërtetë, thot, ajo feston sot shndërrimin e saj nga partia mirëfill terroriste e etërve mizor në parti të krimit, drogës, të bive hajdut, bandite, trafikant. Në një status të gjatë ai përmend një sër arsyesh pastaj sepse kjo parti sot është ndërruar në një parti që shqiptarët nuk e duan, e kundërta që thonte Aulona Balla në statusin e tij, por sjell edhe një pjesë të historisë ku thotë që kjo parti në 1991 u themelua nga agjentatura serbe si repart anti-shqiptar i Beogradit në Tiranë. Por ndër të tjera, thotë në kongresin e saj më 12 qershor të vitit 91, Partia Popullore e Shqipërisë vendosi të ndërrojë emrin në Partia Socialiste e Shqipërisë dhe eksponentët saj kryesor, individ të rinj, ndër vite ndërmorën reforma të rëndësishme që përshtatën këtë parti në kushtet e demokracisë së bazuar në vlerat e tregut. Dhe këtu vjen goditja e radhës, por me uzurpimin e drejtimit të saj në vitin 2005 nga bastardët e bllokmenëve hoxhist, PSG nisi marshimin e saj drejt të shkuarës së saj të zezë. Janë këto disa nga vargjet që shkruan ish kryeministri në Facebook. Në fakt, kryeministri Sali Berisha me veprimet e mosveprimet e tij ka pasur të bëjë me atë që Partia Socialiste është sot. Patjetër që po. Kishte një kohë kur Partia Socialiste humbiste thellë në zgjedhjet. E drejtë. Dhe ky është një treg politik ku ka të fituar e të humbur gjithmonë. Kërkesë ofertë mbetet. Do ndalemi tek ajo tema e dytë e ditës e rëndësishme, sikurse ju thasha dhe gjatë fleshëve informative, 5 parti të vogla opozitare kanë takuar dje presidentin, ku sikurse tha kreu i LZHK-s Dashamir Shehi, nuk ishte thjesht një kërkesë shtyrja e datës së zgjedhjeve apo anulimi i saj, por ne kërkojmë një kod elektoral, një kod zgjedhor i cili t'i jap fund kësaj katrahure që është vendosur në Shqipëri tani më dhe ka pllakosur të gjithë vendin. Por Oerd Bylykbashi, duke ju referuar akuzave të shumta të mazhorancës në emër të presidentit dhe
dhe veprimit të tij për një dekret të ri që hedh poshtë dekretin e nëntorit 2018 për datën e zgjedhjeve, shkruan ndër të tjera se Edi Rama po kërkon të gjejë një gjykat apo diçka të ngjashme që të anullojë dekretin, po bën forum shopping apo pazar në Shqip, thot ai, edhe pse pazar nuk është në Shqip, që të gjejë se cila gjykat ja mbyll hallin. Gjykat kushtetuese nuk ka sepse u vra vet, thot. Dënglat se kjo mungesë na pas ka qenë një e keqe domosdoshme, e menduar më herët, janë përplasur në fytyrë tani që kjo gjykat i duhet. Rama po kërkon konflikt më 30 qershor me çdo kusht, sepse atë ditë ai do të përdorë dhunën e shtetit dhe të bandave. Ky është një status mjaft i gjatë i Ort Bylukbashit ku sjell në të fakte dhe gjëra të ndryshme, por nga ana tjetër në një tjetër pasazh ai ka dashur të shkruaj që në qoftë se ky vendim apo ky dekret i presidentit nuk merret parasysh i vetmi institucion që mund ta gjykojë atë është gjykata kushtetuese që me formimin e saj dhe shpalljen të kushtetueshmërisë apo jo të dekretit të presidentit do duhet që mazhoranca të bindet këtij dekreti dhe zgjedhjet të mos mbahen të paktën me 30 qershor dhe pastaj le të vendos gjykata nëse ishte i drejtë apo jo. Por nuk është shqetësuar kryeministri ku nga një foto dhe nga një postim i dieshëm teksa merrte pjesë në një miting elektoral në Lushnjë ka dashur të shpreh edhe një herë atë që thot gjithmonë në çdo miting. Me këtë pamje të pak çasteve më parë, duke u referuar pas ditës së dieshme nga Lushnja drejt 30 qershorit, thot kryeministri një përqafim të gjithë socialistëve dhe kujdoi që i ka dhënë qoftë edhe një herë votën kësaj force të madhe të së ardhmes në 28 vite që shpreh lindjes së saj, 28 vjet si sot më 12 qershor 1991. Ndalemi tek një tjetër aspekt. Kemi Gazmend Bardhen i cili ka dashur të sjell një tjetër pamje të asaj që sjell realiteti shqiptar sot. Kryeministri Avdylave, thot ai, duhet t'i shpjegojë qytetarëve se përse Holanda ka vendosur t'i thotë jo hapjes së negociatave me Shqipërinë, në të njëjtën ditë ku ka vendosur t'i thotë po hapjes së negociatave me Maqedoninë e Veriut. Për Shqipërinë, ligjvënësit e Holandës kanë vlerësuar se nuk po arrin rezultate të prekshme në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, si dhe në bazë të raport progresit mund të vërtetohet se Shqipëria nuk i plotëson kushtet e vendosura. Kujtojmë këtu ama se 13 shtete të tjera anëtare të Bashkimit Evropian kanë nisur tani më një peticion të gjerë ku firmosin që të gjithë për të thënë që Europa nuk duhet të thellohet, por duhet të zgjerohet dhe Shqipëria, Maqedonia e Veriut apo të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor tani më e meritojnë të kenë vendin e tyre në këtë hapësirë të madhe të Bashkimit Evropian. Kalojmë tek një tjetër postim për ta mbyllur? E vërtet. Ilir Meta ishte dje, sikurse dhe kryeministri Rama në 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës, ku u takua aty me ish presidentin amerikan Bill Clinton dhe ka dashur ta cilësojë dhe ta sjellë nëpërmjet imazheve ilustruese në rrjetin social Facebook, duke shkruar se është shumë i lumtur të takonte dhe përshëndeste qytetarët e Prishtinës e mbar Kosovës dhe të shkëmbente me taurimet më të ngrohta për 20 vjetorin. Ashtu siç me të drejtë theksoi sot ish presidenti Bill Clinton, është e domosdoshme të bëjmë të pamundurën në Shqipëri dhe Kosovë, thot presidenti, për t'u garantuar të rinjve realizimin e shpresave dhe ëndrave si dhe ndërtimin e të ardhmes së tyre në vendet tona. Është ky edhe statusi dhe njëkohësisht edhe postimi i fundit që sjellin për rrjetet sociale. Shumë mirë, faleminderit gjithçka që vjen nga politika në këtë mëngjes, në rrjetet sociale, ndërkohë ne shkëputemi për pak minuta publicitet dhe më pas do të jemi këtu në bisedën e fundit të Dita Jonë, do të jemi me zotin Petrit Vasili për të kuptuar nëse do të arrijmë të marrim një informacion se çfarë ka ndodhur edhe mbrëm në takimin që patën me presidentin Meta, nëse ka ndonjë datë për zgjedhjet apo jo, të tëra këto do t'i mësoni mbas pak. Sërish së bashku tani, siç tham në fund të emisionit ton për trajtuar dhe temën e politikës dhe kemi sot në studio zotin Petrit Vasili, cili themi mirëmëngjes dhe falenderojmë që është bërë pjesë e studios ton. Tham pak më parë për të kuptuar se çfarë mund të ketë ndodhur në takimin e partive që u bë dje me presidentin Meta, nëse zoti Vasili mund të na japi ndonjë detaj më shumë çfarë u fol, nëse është përmendur ndonjë datë e mundshme në këtë takim, sepse besoj kjo do të ketë qenë edhe kryefjala e takimit të djeshëm. Unë e kam të vështirë për gazetarin, sepse unë nuk kam marrë pjesë në këtë takim, sepse nuk ka qenë lësëja pjesë e këtij takimi, pasi ka një agjendë me sa kuptoj të presidentit për këtë çështje, kështu që besoj që gjithçka që zoti Shej mbajti mbas takimit është shterruese dhe në fund të fundit është esenca e arsyes së këtij takimi, besoj edhe takimet tjera do të pasojnë, pasi Presidenca e Republikës së Shqipërisë ka bërë publike që presidenti ka ndërmarrë një
një seri takimesh, besoj janë të rëndësishme për të kuptuar me kokë të qetë gravitetin e situatës në Shqipëri. Dhe besoj është një moment, po thosha kyç në këtë situatë kaq turbullt dhe me kaq rrezikshme, për të orientuar gjithçka drejt standardeve më të mira, sepse sigurisht pas standardeve zgjedhore nuk mund të shkojmë, drejt një normaliteti shoqëror dhe civil, se pasi përkundrejt kësaj do të kishim krejtësisht kundërtën, pra do të kishim edhe tension shumë të lartë, edhe civil dhe social, dhe gjithçka do të shkonte pasaj drejt një betejë ku do kishte të humbur të mëdhej. Por mos ndoshta këto takimet presidentit, qoftë me kryetarët e partive që pam dje, qoftë edhe me ju faktorë të tjerë për të zgjidhur dhe krizën, duhet kishin ndodhur më përpara se sa të anullohej edhe data e zgjedhjeve, si mendoni? Jo, presidenti besoj unë, dhe në atë kornizë kushtetuese që kemi, pasi presidenti nuk është një kryetar i partie politike që mund të veprojë në çdo kohë, në çdo moment dhe nuk ka absolutisht as lirshmërinë, as hapësira, mendoj unë, të këtilla dhe natyrshëm këto takime kanë një motiv të fortë, jo thjesht vetëm caktimin e një date, por ndërtimin e një date në funksion të një procesi. Procesi mungoi, sepse procesi çoi një polarizim ekstrem, çoi në kufit e një thyre shumë të fortë civile, dhe sigurisht në momentin e duhur ai bëri një ndërhyrje, mendoj unë, një ndërhyrje të mençur dhe të ekuilibruar për të dhënë kohë që të kuptojë në radhë parë qeveria që ky ishte një qershokak i cili nuk ishte problemi se do të rrëzonte qeverinë. Po ishte problemi kostove shumë të mëdha që shqiptarët janë të detyruar për këtë gjë. Dhe me drejt, dhe këtu doja ta mbyllja përgjigjen, presidenti në mënyrë të veçantë shpjegimin e dytë që e dha, ishte besoj shterus, tha shumë mirë që unë nuk dua kurrës që në Shqipëri të shtohet një datë tjetër, përveç 2 prillit, përveç 21 janarit, 14 shtatorit, 26 majit, vitit 96 e tjera. Pra, ishte shumë i fortë arsyetim që ndodhemi përpara një momenti të një përplasje shumë të fortë, e cila do ta dëmtonte, do ta rrodiste shumë keq vendin. Por sigurisht do të ishte një përplasje e pa evitueshme. Ju e keni konsideruar pra një ndërhyrje të mençur dhe të ekuilibruar atë të zotit Meta, ndërkohë, nëse citojmë zotin Rama, vetëm në ditën e djeshme ai ka përdorur fjalën i çmendur, nëse presidenti çmendet dhe ky ka qenë një farë cilësimi që ka dashur të lëshojë për veprimin e presidentit, ndërkohë për kryetaren e partisë tuaj i është referuar sërish Monika Fallxhoria në këtë gjuhë. Pra si do ta gjykoni ju këtë reagim nga ana e zotit Rama, që është kryetari i mazhorancës, lidhur me sa zoti Meta bëri deri tani? Sigurisht unë do përpiqem të marr distancë nga ky vulgaritet tashmë i njohur i këtij zotërie, pasi ju e kuptoni që të akuzoj Edi Rama ndonjë njeri në Shqipëri për të çmendur, do me keshin gazit që shqiptarët, që ky Edi Rama është normali dhe të tjerët janë të çmendur, por nuk ka as në Partinë Socialiste njëri që mos thotë që ndërmjet të gjithë njerëzve të kësaj bote vendin e kryet të çmendurit Edi Rama nuk ja lë kërkujt. Dhe për shkak të çmendurisë Edi Ramës jemi këtu. Po hajde të largohemi nga ky lloj vulgariteti i cili sigurisht është një mënyrë e ligë për të ikur problemi. Hajde marrim një qëndrim simetrik. Dje kemi marrë më të rëndën e gjithë përgjigjeve që mund të merrni. Maqedonisi hapet rruga për të ecur në hapjen e negociatave të Bashkimit Evropian, Shqipërisë jo. Maqedonia ka qenë shumë mbrapa nesh për një seri problemesh që mbase nuk ka qenë gjithë ajo fajtore. Multietniciteti pra, çështjet e konfliktit me Greqinë për çështjen e emrit, tjerë ishin probleme shumë të komplikuara dhe delikate. Shqipëria ishte shumë më përpara, një herazi dhe vendi NATO-s. Nën qeverisjen e këtij, hajde ta themi të çmendur me që e përdor vetë ky, i pëlqen të përdor këtë gjë, dhe me që është ai i çmendur i këtij vendi, ky mori një qeverisje në cilën kishte akumuluar nga paraardhësit, antarësimin e NATO, Shqipëria vendi NATO-s, liberalizimin e vizave, ishte një hap për të ecur përpara në drejtim të integrimit evropian. Çelja negociatave. Të cilin integrim evropian, po ky e kishte penguar në 2013. Ju e dini historinë e 3 ligjeve që ky mbante për një
kryetar qarku atje në Fier, edhe për ligji i administrimit civil rregulloren kuvendit 3 çështje mande integrimin pezu. Dhe ka qenë një kusht që Ilir Meta të bënte në atë kohë, LSI-ja të bënte marrëveshje politike me Partinë Socialiste në 2013, votimi këtyre ligjeve. Dhe në këtë presion janë votuar ato ligje. Pra, në këtë moment kishim një kryeministër Maqedonas i cili tha qartë, në rastin e Maqedonisë, nuk i hapet kjo rrugë. Unë do t'jap dorëheqje. Ndonë se kishte një arritje madhore, sepse zgjidhej çështjen e emrit, në të cilën ishin përfshirë edhe partnerët më të rëndësishëm europian. Nobel për paqen. Eksakt, dhe me gjithë këto gjëra, me këto arritje madhore, përsëri kishte ndërgjegjen e madhe që unë i mungoj qytetarëve të mirë një arritje të madhe. Ky është fajtor sepse ju pat demotivimin. Hajde bëhemi serioz, mos dëgjoni idiotësitë e Edi Ramës. Për shkak të luftës pamjaftueshme ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit. Tani nuk dua të ngre emfaz të tepërt sepse unë jam pjesë e opozitës. Po më thoni dot që një herë të vetme nuk kemi thënë këtë. Po tani, nëse ky një rrugë dhe do ja vetëm një shembull asin tjetër. Një rrugë, siç është kjo Milot Balder. Qeveria planifikon ta bëjë me paratë e saj në planet e saj që ka. Dhe planifikon 102 milion euro. Edhe kjo me tepërt po, rrim te kjo shifër. Dhe më tutje afron ta bëjmë një koncesion. 292 milion euro. Po tani, kjo nuk është diskutim fare që mund ta bëjmë me ju që jeni profesionist. Po kameramanët tuaj janë tutje këtij interesi gazetaresk. Po nuk kuptojnë dot që ky do të vjedh 290 milion në një dorë, sepse vetë kishte planifikuar ta bënte me 100 milion euro. Tani, shumë i tillë, plus maskarallëk zgjedhor ku dosjet 339 e tjera zbardhe nga kolegët tuaj të mbetjeve ndërkombëtare, po nuk zbardhet prokuroria një faqe. Tani, më fal, i shmangemi ka njëri të mençur që mund të shmanget saj? Sigurisht, të tërë ata që monitorojnë Shqipërinë janë shumë të ftohtë dhe shumë të ekuilibruar që shikojnë fakte të rënditse. Ju dini shumë mirë që shumë nga elementet dosjes 39 që është një dosje të rënditse, vërtet rënditse dhe jep kuptoj Edi Ramës që ti nuk qeverisë do të mos zgjedhën në Shqipëri. Sepse njëri fajtori kryesor për prishin e zgjedhjeve. Tani, këtë përgjigje ku ta gjej? Një prokurori e kapur çfarë bën? Del dhe publikisht e thotë ne nuk kemi zbardhur asnjë faqe. Ishin deklaratat apo do një kap. Prelës edhe të kësaj Arta Markut në një media tjetër të kolegëve tuaj të tjerë. Tani ka zbardhur më shumë Bildi dhe Zëri Amerikës dhe prokurori shqiptar nuk zbardh plot një faqe. Po tani si do t'i bindin shqiptarët? Atë çfarë ndodh? Dhe mbyllim këtu. Këtu janë kriminalët e kjo dosje. Nuk zbardhet që ky bashkëpunim të vazhdojë. Ky korrupsioni është këtej galopant, nuk po jap shumbit janë pafund. Ju dini ka një badëdi shumbit. Tani, mbi këto këmbë thot, unë do eci përpara. Çfarë do eci përpara? Edi Rama që nga ne jemi të çmendurit, të gjithë janë të çmendur, dhe është i zgjuar sepse unë do vazhdoj të vjedh këto nga 200 milion në çdo dhe do vazhdoj të shkatërroj zgjedhjet. Do i vjedh me kriminal. Sepse ky binom bëhet jashtë logjike, ju e kuptoni që në këtë moment çdo reagim është një reagim proporcional me atë që Edi Rama bën. Ju dini shumë mirë që ne kemi datë zgjedhjesh të lejtë qershor, cila nuk është më sepse Presidenti i Republikës ka nxjerrë një dekret ku ka anulluar këtë datë për arsye shumë të forta ku të pragut të një konflikti civil. Dhe ju keni parasysh që edhe momentin e deklarimit të këtij fakti ishte në momentin e fillimit të një proteste të një dimensioni të frikshëm. E kishte si qëllim pra shfryrjen e kësaj situate, siç ai e citoi. Jo, ishte shfryrje kur ishte që të kursente Shqipërisë një traumë shumë të rëndë. Shmangja një traumë të rëndë, ju përdoret fjalën humbës të mëdhenj do të kishte në rastin e përkasje. Megjithatë, Partia Socialiste nga ana e saj duket e vendosur 30 qershor ka zgjedhje. Kjo thon ata është e padiskutueshme, vjen e dela votojmë. Çfarë do ndodhi dela në 30 qershor? Një pyetje. Tani të rrim te kjo, pa e quajmë figuracion, pavarësisht se kemi bëjmë me njëri që është dërmuar psikikisht. Kjo është gjuhë e kriminalëve. Sepse zgjedhjet do bëjnë 30 qershor. Cila janë zgjedhjet që do bëjnë 30 qershor? Fare qartë këtë kush zgjedhjet vendore, ku përse do fitojë 61 bashkime. Përse? Sepse në tavolinë. Sepse po në tavolinë, sepse 61 bashki ti marri. Përpara asnjë kundërshtar. Tu do kishte vetëm një njerëz me cilin do kishte një rival botëror, do kishte vetëm Korena Veriut. Çfarë ndodhi? Që andaj me teleshikuesin tuaj. Presidenti i Republikës ka anulluar datën e zgjedhjeve apo jo? Dhe ne nuk kemi një datë të re. Ha? Edi Rama, që të mos të harrojnë gjithë edhe këta që ju dëgjojnë, në 2 vjet më parë, në zgjedhjet e 2017-s, 2 ditë përpara,
mirë banditeska për mendimin tim, se 2 ditë përpara njeriu nuk mund të thotë u tërhoq nga zgjedhjet. Dhe komisioni që zndëroi zgjedhjet i këtyre banditëve që janë atje, se këta janë banditë vërtet, mbani më të fjalë që po them, anulluan, nuk zhvilluan zgjedhjet. Ha? Dhe nuk ishin një datë zgjedhjesh. Dekreti i zotit Nishani doli vetëm 2 javë prashtë, pra në 21 maj, nga zgjedhjet do bëheshin datë 7 maj, doli 21 maj ku e vendosi 25 qershor. Pra zgjedhjet u shtyn nga 7 maj në 25 qershor me dekret. Më thoni mua ku dallon e që diferencë ka, ma gjeni ju diferencën, normalet. Ata thonë është dakordësia e palëve. Palët ishin dakordësia. Jo, ju dini shumë mirë që Partia Demokratike nuk u ul në asnjë lloj dialogu. Apo ja, ju e mbani më të shumë mirë. Sepse ishte në çadër. Pra ju e dini shumë mirë, cili që dakordësia e palëve? Ne dim që edhe marrëveshja e tashmë e njohur ndodhi në 17 maj. Në 5 maj pra Edi Rama të riqet dhe këta në 7 maj këta banditë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk zhvillojnë zgjedhje. Tani ju jap dhe një shembull tjetër si me të kuptoni ku në zgjidhjen e shteti. Ja 2 kandidatë Partisë Bindje Demokratike, zoti Salvador Kaçaj në Shëngjin, edhe i zoti Ylber Gjeta në Kamës, për arsye të tyre të riqen nga gara. Me shkrim do riqet pa revokueshëm. Jo thot KQZ. Vendim nuk keni drejt të riqeni, do vazhdoni garë dhe janë në fletët e votimit. Pra kur të rriqet Edi Rama 2 ditë para zgjedhjeve, KQZ-ja thot, s'bëjmë zgjedhjen neve thot. Kur të rriqen këta kandidatët e tjerë, do të vazhdoni garë. Standardet 2 fishta. Më thoni, më falë, unë po kërcej, unë po randis vetëm fakte. Këto janë fakte. Tani vim dhe çik më tutje. Të gjithë ju e mbani mend. Precedentin historik, pikërisht përsëri prapë për zgjedhje lokale, përveç këtij të majit që është skandal, ju kujtonin 2007 në largët. Ne do kishim zgjedhjet në 7 janar. Zgjedhju vanë në shkurt. Kush i kërkoi? Edi Rama insistoi për një certifikat lindje. Një detaj në shumë elemente të infrastrukturës zgjedhore. Unë e kam mbështetur atëherë sepse në shkuptim. Thoshë po si ta heqim edhe këtë vështirësi, këtë kompleks, këtë siklet që kemi dhe ju dini që u mbyllën president. Në atë kohë zoti Berisha nuk ka qenë pjesë atyre negociatave, mbajti Edi Rama e të tjerë tani këtej dhe u shtyr zgjedhjet prapë. Pra, për ta mbyllur. Kur Edi Rama kërkon të shtyhet zgjedhjet mund të shtyhet, janë normale, janë korrekte e tjerë. Kur të tjerët e marrin këtë hap për të mirën e vendit, kjo që nga çmenduri. Pra ne kuptojmë qartë që çmenduri shumë thjesht, se mos ngatrojnë qytetarët. Kemi çmenduri quhet Edi Rama, kemi shumë njerëz të tjerë që udhimet Shqipëria dhe bëjnë hapet e tura. Sot kemi instancën parlamentare ku do të diskutohet për mocionin e presidentit. Si do të vazhdojë aksioni opozitar tani më? Sepse ju nuk keni folur më për protestat të radhës. Jo seriozisht, çfarë do të bëni? Kishim bisedë në një nivel goxha shumë mirë. Jo, seriozisht, po mirë, tash ky është fakt sepse mblidhet një parlament i tërë dhe këtë tema është kjo. Çfarë do ndodhi? Do të ketë më protesta opozita? Nëse ti je merr do të seriozisht pa buzëqeshur në parlament, do kesh do thotë që je vetë përmbaj shumë fort. Çfarë do të bëjë opozita tani më? Ju nuk keni lajmëruar për një protestë tjetër? Çfarë do të ndodhi? Fal, se në një tjetër. Po afrohet 30 qershor. Unë ta kam zili që ti e kaq. Po e kam për detyrë se për këtë edhe ky është profesion për të. Jo, seriozisht, si do vazhdoni më pas? Çfarë do ndodhi me opozitën? Çfarë do dilni prapë në përsheshe? Do të ketë të shtunave sërish protesta kombëtare? Ju keni parë një gjë, po të them një gjë. Agjenda e opozitës edhe protestave ka qenë fleksibël. Nuk është që ka qenë çdo të shtunë, ka pasur që kemi dalë për arsye të kemi qendruar protestojmë edhe 2 ditë pas protestës së madhe. Po, sigurisht tu do ketë një qendrim shumë intensiv, shumë më të fortë se më parë. Po. E cili do të jetë varësi nga zhvillime. Shumë i fortë se më parë. Sigurisht në rast se nuk do ketë reflektim, sepse ju e kuptoni tani. Ne nuk mund të dëm duart vendin në duart e do të prisni 30 qershorin apo ky reagim do të jetë më i shpejtë? Jo. Ky është një monitorim i përditshëm. Dhe jo në funksion pikërisht të kësaj, është ngjizur, formsuar edhe ideja e aleancës qytetare, pasi ju e keni shumë qartë që në ato protesta gjigante që janë atje, nuk kanë militantë partive politike. Ka sigurisht kanë vendin e tyre atje, po tonin protestës i japin qytetar pafund, sepse ju keni parë që protesta të tillë dimensioneve kaq të shumta, kaq të shpeshta, në një Shqipëri e cila duke indiferente, e cila numerikisht është shumë e rrudhur. Pra, ka një zëmërat, sepse është shumë e thjeshtë. Njerëz duan të vitet as vota, as takset e tyre. Kemi vetëm 20 sekonda kohë, po doja t'ju pyesja. Në situatën që ndodhemi sot, për shkak se Partia Socialiste ka vendosur ta injorojë, po e quajmë zhdekretimin nga ana e presidentit Meta, jemi në një situatë më kritike nga që ishim javën parë, para se të merre ky vendim nga zoti Meta? Ne jemi në situatë kritike që ditën që qeverisë Edi Rama.
Dhe kjo është një emergjencë që u rri shqiptarëve në kokë. Kjo është një emergjencë për shqiptarët, për një emergjencë jo e vogël edhe për Partinë Socialiste, e cila për shkak të Tiranës rrezikon një nga ditët dhe një prag shpërbërjen e saj më të madhe, pasi kur nuk ka qenë vendosur në pozicione antikombëtare, antiautoritare dhe me një model politik që çon Shqipërinë drejt përplasjes. Dakord. Me të dëmë po. Të marrim sa më informacione të mundim vërtet për të kuptuar se si do të vazhdojë aksioni opozitar tani më. Faleminderit zoti Vasili që ishte me ne. Petrit Vasili zonja Zotrinj nga Partia Lëvizja Socialiste për Integrim na bashkuan në studio. Kjo është intervista jonë e fundit për ditën e sotme në këtë situatë politike që është krijuar. Ne do të takojmë sërish nesër në orën 7 këtu në ekranin e A2 CNN. Dita jonë mbyllet këtu, por jo lajmet. Natyrisht sepse më pas do të jetë edhe Ditari, do të jetë Viol Gjafa e cila do t'ju informojë dhe ne do të takojmë siç tha Blendi në orën 7 do të jemi këtu. Kështu që ju presim, mos harroni këtë takim. Unë jam Aulona Minga. Dhe unë jam Blendi Salaj. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.